Komisioni po sigurisht asaj që ne përfaqësojmë pra që edhe antarët e komisionit, sidomos sot, janë edhe unë tani jam në orën 11 fillon për shembull komisioni i ligjeve. Çka do të thonë që është një ditë e ngjeshur dhe me gjithë mirëkuptimin apo dëshirën për mirëkuptim, ne nuk arritëm dot të gjejmë të gjithë orë të lirë në momentet e lira për në orën 12. Kështu që të lutem, nuk është mirë që ta fillojmë me kështu me paragjykime. Është mirë të fillojmë në mirëbesim dhe në harmoni gjithë këto procese. Sa i përket çështjes sekretarit, sekretari siç e shpjegoi, bazuar në ligj, është ai që drejton nga pikpamja administrative gjithë proceset. Komunikimi me SAM ka informuar, ka të bëjë vetëm me faktin që gjithë punonjësit e shërbimit duhet të informojnë sekretarin, madje edhe kryetaria duhet të informojë për gjithçka sekretarin, sepse është përgjegjës për gjithë. Sepse kjo është thotë ligji, jo se e them unë. Si e thotë ligji këtë? Unë të informoj sekretarin. Po çfarë po bëni? E kuptoni se çfarë po bëni? Se ndërprisni. Prandaj e kishit që pikën e parë herës tjetër kujtoni se do e monopolizoni drejtimin e këtij komisioni nëpërmjet sekretarit. Se më ndërprisni. Po jo, po e kupton, po thoni nonsens pra. Po thoni një nonsens ju që jeni e bani veten për jurist. E po thuaj një nonsens. Po mirë, ata mbarojnë. Të rriqen brap, po jo, se s'është kështu ligje. Po ndryshe ti ke kryetar, hajde ikim gjithë neve, lë vetëm sekretarin tuaj antar, sa i bëka gjitha. Jo ti, thua ti, po nuk e di se kush se nuk ka rregjë gjë brap. Ti ke pas kimi njerëz që i bëka gjitha punën. Nëse doni ta lexoni ligjin, lexoni. E kam lexuar, e kam studiuar, s'ka nevojë të ma thuash ligjin, ligji do zbatohet pikë më pikë. Nëse sekretari është për letrat, për anën administrative, pse më ndërprer? Do ta bëj, po ai nuk kontrollon dhe lini shantazhe, asnjë shantazh ndaj stafit. Apo thyeni etikën. Harroni shantazhet, presionin ndaj stafit. Çfarë kemi këtu? Do bëhet këtu, vendoset këtu, miratohet, e keni bërë me ligjin e ri, jo, jo, me ligjin e ri e keni bërë që merret vendim në çdo hap, etikën. Në momentin që merret vendim, intermjetëm apo final, në këto komision, pastaj e stafi që e menaxhon pjesën shkresore. Po më shpjegon mua. Po ta shpjegoj, sepse po dizinformoni. Po dizinformoni stafin, po e vini nën presion. Jo, jo, s'ka asnjë presion. Dhe harrojni që ta bëni prap edhe një herë tjetër këtë. Nuk ka asnjë presion. Dhe e dyta, po dizinformoni publikun. A mund ta mbaroj e para e dyta ta mbaroj? Na kanë votuar, na kanë votuar seanca, jemi ne që vendosim. Janë deputetët e këtij komisioni. Po thyeni etikën. A mund ta mbaroj se ke mundësinë për të folur mbas me? Të lutem thoni gjërat ashtu siç është. Nuk i themu siç do ti. Zbatimi i ligjit, jo ashtu siku e keni juve në mendje për të pengu punën e këtij komisioni. Jo, s'ka si pengesë. Dhe nuk do e pengoni, harrojeni. Nuk ka si pengesë, po ta kuptosh, po ty s'doni ta kuptoni, as dini ta kuptoni, nuk e di këtë. Po po ajo që po them është. Shumë e qartë. Sekretari mos ta bëjmë atë që ka bërë. Ajo që po them unë, se nuk merr leje ty sekretari se çfarë bën. Do marri patjetër. Po, ajo që po them unë, sekretari sipas ligjit, jo sipas dëshirave tona, është ai që drejton pjesën administrative. Tani informimi s'do thot asgjë, sepse ti sapo informoj publikun dhe antarët, jo më mos informosh sekretarin. Pra, për çdo shkresë, për çdo komisioni, komisionit e merr vesh sekretarin. Për çdo vendim marrë të komisionit, sekretari është përgjegjës për t'i realizuar dhe për t'i jo vetëm për t'i zbatuar, për t'i zbatuar, për t'i çuar aty ku duhet. Për ta zbatuar. Pra, është sekretari, çka do të thënë që sekretari i komunikoj çdo vendim marrë e komisionit. Tani nuk besoj se ka nevojë për debat kjo gjë, se këto janë gjëra bazike, si çdo organ kolegial funksionon me një sekretar, funksionon me një kryetar, në rastin konkret ka edhe nën kryetar dhe antar. Kështu që sekretari këtë detyrë ka. Ajo që ai është thjesht sekretar, jo super sekretar. Ajo për ta mbyllur, është sekretar sipas ligjit, se s'po. Po, e theksoj edhe një herë, sekretar, super një avuri ti. Jo super sekretar, nuk drejton asgjë. Çfarë i përket këtij komisioni këtu? Sekretar sipas ligjit. Për zbardhjen e vendimeve, jo më bëni si dorë mos nuk të imponojmë. Ne do bëjmë atë që thot ligji. Atë që thot ligji pikë më pikë. Harroni shantazhin ndaj stafit. Ju lutem edhe një herë. Stafi është mbështetje të gjithë deputetëve të komisionit. Dhe nuk kalon asgjë nga sekretari, po ja u themë. Sekretari zbardhi vendime. Ç'ka problem? Kjo është mënyrë se ti firmosi kur un firmos vetëm atëherë dhe as më ka mbi shpatullat vetë përgjegjësinë për zbatuar ligjin. Kështu që nuk është super sekretar, është një sekretar të kryej detyrat e sekretarit. Ke përgjegjësinë tënde për mënyrën se si zbaton ligjin. Kështu që do ta zbatoj pikë më shumë bukur. Atëherë zbatoj. Keni vënë filtra, keni vënë vendime të ndërmjetshme me vendime finale. A mund ta mbaroj se do zbatohen vendimet? E merr këtë drejtën që ndërhyni, ku keni marrë? Kalon dot sekretari vendimet e komisionit. Këtë drejtën që ndërhyni gjithkohë, ku keni marrë? Po dezinformon. Po sipas teje. Po thua, po po. Po mos më ndërhyj se dezinformimi e mbajun përgjegjësi për çfarë? Dezinformon, jo, nuk lejohet dezinformimi këtu. E mbajun përgjegjësinë. Ti ku e ke marrë këtë drejtën që ndërhyn? E marr të drejtën sepse nuk lejohet që dezinformohet publiku. Sipas shefit tënd. Dakor, mbaroj fjalën. Tani
Por çon edhe ja eficient. A ka mundësi të kalojmë merin e ditës, miratojmë merin e ditës të ecim, se këto deklaratat janë krejt pa vlefshme dhe krejt pa asnjë eficiencë për punën për cilën jemi mbledhur. Ju lutem. Po zoti Vasili. Tani ne kemi ardhur për mbledhje apo të dorëzojmë komisionin duart e sekretarit. Sa të fenarës kemi votuar sekretarin e, kemi votuar antarët e komisionit. Dhe që asnjë truk nuk e zhbën këtë. Dhe stafi administrative gjithë janë dispozicion të komisionit. Kjo është një gjë që ka vdekur. Në qofë se duon të bëjnë komisionin e sekretarit, ta bëjnë vetë. E lëm bledhën këtu, e u themi njërzve, ta zduon komision, 15 antarët e komisionit nuk kanë vlerë, se ka ardhur sekretari. Sekretari në cini se një seanca plenare, se është një produkt i komisionit. E letësus i disa proceseve. Dhe një marja është këtu. Tu do prodhojt raporti. I shala me konsensus. Apo që të do gjithë jetë. Nuk do e miratoj sekretari ata së raportin. As gjetit e tia. Edhe që të vemin të qojnë procesim tutje, në sant plenare, a ku mund tjetë gjetit e cilës mund të qojnë të këdrejtësia. Që do i themi? Do i themi së në ledhë sekretarin e se kemi, ne, si jemi komisioni sekretarit në mëzë. I dhe sekretarit shkëm për vërstit komisionit. Këto broçkula, më mos e thoni, kjo është politikë. Kemi një orë që më na thonë që ka okay, një sekretar këtu, se posë kjo miratoj, po kush pyet për sekretarin? Që dhe ne vendosim tuk, të dejnë e votës e ka. Pa a ishtë sekretarit i eshte dhe antarë komisioni me i vënd tjetër. Mund mos këtë asë mundësi efektive të ndjekis, a ishtë në dy komisionet të imore. Dorim në varsi ka ko, s'ka ko, komisionet do jeti, do pi punë e veta. Të tëra do zonjat që janë atje, si shdo komisionet dhe komisionet e përheshme, janë dispozicion të shdo deputeti. Ky është stab mbështetës i deputetëve, për çfarë është? Çek ti po stabilizojmë varsin që komisioni e morë vdiq, s'ka më, po janë komisione është një sekretar, vemi, votojmë sanë plenare një sekretar edhe bën një ai komisionit i morë, heton vete, bën vete dhe bën tjera. Këtë në komedira, më bu. Këtë në komedira, kushdo që i bën shërbim këtyre, që janë komedia që po kjo sekretar që na referoj gjitha hapat e që e mos kuptime, nuk na referoj propozimin për shkres qarkulluse. Se i tha tëra, orare të tëra, po ato e harroj, se ishte punë e tyre. Hardim deri ke shkresa qarkulluse. Tani. Kjo vetë dum, kjo punë është çështë vullneti. Urdhë, t'i japim rrugë. Të hedhim dritë mbi këtë punë, nëse hedhim dritë, mirë, se hedhim, zdoni të hedhim dritë puna juaj. Kjo është çështë vullneti, dhe kjo shumë imponon njëri. Ama kërkesat formale, mënyra e komunikimit e tjera, të se pengon dot asnjëri. Harroni këtë punë që do marr leje unë sekretar që të drejtohem një antar të stafit që më duhet një dokument apo një tutje tu. Çfarë do që duhet? Do krijojmë një super mekanizëm që s'ka ekzistuar një. Kush nuk i kupton këto gjëra punë tia? Faleminderit zoti Vasili. Edhe një herë u bë tentativë për të marrë bashkëdrejtimin herën tjetër. Tani gjatë kësaj kohe po bëhet tentativë me qetësi, siç duket edhe ndryshimet që i keni bërë, ligjit për komisionet hetimore nuk po ju qetësojnë dot, sepse çdo vendim merret këtu, merret me shumicë votash këtu. Atëherë, s'ka pse të bëni tentativa të tjera për të kontrolluar çdo. Këtu do i parashtrojmë gjitha, këtu do jemi. Dhe gjithë secili po e bëjmë këtë diskutim këtu, po marrim kohën e duhur që gjithë secili ta ketë të qartë detyrën e vet. Asnjë nuk është super deputet, është deputet, asnjë nuk është super sekretar, asnjë nuk është super nënkryetar, jemi të gjithë të barabartë. Hajde do t'i vendosim sipas ligjit që ju vetë miratuat kur ishim ne në mënyrë të njëanshme, kontrolloni çdo gjë, kontrolloni këtu. Pjesën e stafit lëreni të lutem mos e bëni pal në mosdakordsin ton. Lëreni të bëjnë të qetë punën e tyre. Kaq po ju kërkojmë. As mos e përzini, as dhe të na lini që të bëjmë punë. Meqense nuk kemi mbledhur aq sa duhet, neve nuk kemi kohë për pushim. Fare, nuk kishim kohë edhe për të shkuar në terren javën që shkoi, po ama komisionin e timor mos e ngatroni me punën tjetër të përhershme të parlamentit. S'ka lidhje fare java e gjelbër me komisionet e timor. Po do vëm ca pika mbi neve sot që të mos përsëriten në ditët në vijim. Patjetër që do i bëjmë të gjitha. Po. Do bëjmë ca sqarime sot që të mos i përsërisni shkeljet ligjore dhe tentativën për të kontrolluar punët e këtij komisioni.
Atër, para se të... Po, atër, sekretari mos ta përsërisimë, po e përsëris dhe njerë, mos shantazho stafin, stafi është në shërbim të gjithë deputetëve të këtij komisione. Kaq, kryeni detyrat e juja, jo, se ka marrë vesh gjithë kuvendi, gjithë kuvend, nga sa anë më ka ardhur mua, ajo që biseda që kishit bërë juve shantazhuese me stafin. Kështu që mos e përsërisni më, ju lutem, çfarë vendoset këtu. Sipas neneve të ligjit që e keni miratuar vet, para se të kalojmë nga dalë me qetësi, pa dashuri po me qetësi, para se të kalojmë te pika tjetër e rendit të ditës, un këtu kam sjell disa formular deklarimi të gjendjes. Para se të kaloj pra, me qetësi, pra me piqqit. E kemi diskutuar herën tjetër. Par tjetër. Okej, okay, bëtë gjurëmën. Pa, formularin e deklarimit. Para se të kaloj. Pa, para se të kaloj. Mirë, po, zotin Dreca, ju lutam, para se të kalojmë të rendit ditës, është më rëndësishme, pa kaluar të pika pare e rendit ditës, po them kemi diçka tjetër për të diskutuar. Po ja, tja o parashtroj se e kam për procedur, tja o parashtroj, dhe pastaj është për procedur, me qëtësi, po. Atëherë, e kam ngritur si çështje dhe si shqetësim, e kemi ngritur disa deputet që mbledhjen e parë, që ashtu si kur se ndodhë për miratime të projekt ligjeve, diskutime të projekt ligjeve, edhe në komisionet të tjera të përhershme parlamentare, janë disa formular për deklarimin e konfliktit të interesit, se cili deputet, pjesë e këti komisioni, unë do të aftoja që të firmoste këtë deklarat, sepse nëse ka persona që kanë konflikt interesi me persona të përfshirë, apo që mund t'jenë pjesë e dëshmitarve, apo që mund të kenë qenë pjesë e proceseve të ndryshme për hartimin e termave të referencës, dokumenteve të tenderit, studimeve të fizibilitetit, nuk mund të jenë këtu, në këtë komision. Pra, është shumë e rëndësishme, është shumë e rëndësishme që antarët e këti komisionit të mos jenë në konflikt interesi, pra hetimi parlamentar, bazuar mbi vendimin e seancës së fundit, të bëhet ashtu si duhet. Pa pasur askënd këtu që neve të mund të aludojmë, apo publiku të mund të aludoj që do të pengoj punimet, hetimet e këti komisioni parlamentar. Sepse në momentin e parë që është vënëre për bërja e këti komisioni, ka pasur shumë qytetar, mësë shumë të ndëradhët e mjekve, që më kanë adresuar mua një çështje që njëra prej antarëve të komisionit nuk mund të hetoj vetën se ka qenë pjesë. Atëherë për qënë të qetë nga gjitha anët, Të firmosim, nuk është procedurë parlamentare kjo, se nuk e kemi të shpikur. Unë do të shpëndaj deklaratën për konfliktin e interesit, do ju lutesh, a ti firmosni dhe ti sillni. Po, shpëndaj gjësës, edhe njërë, zonja, më falë, zonja kryetare, një sekundë, o, Milve, të skajnë. Zonja kryetare, ju kërkoj dhe njërë tjetër të zbatoni ligjin, sepse po shkelni detyren. E para, ka një rendite që në fakt është hartuar nga ju, nuk është hartuar nga ne. Kam vënë dieni dhe juve, zoti nuk kryetar. Ju nuk mund bëni asnjë veprim, asgjë tjetër jashtë këtij rendite që ju e keni propozuar. Ju lutem vijoni me miratimin e renditës, nëse nuk vijojmë me miratimin e renditës, ne i bie që nuk kemi arritur mbledhje, kemi arritur të gjuar fjalë të Partisë Demokratike. Jo, s'kam fjalë. Tani, vijojmë me rendin e ditës, pa, me miratimin e rendit ditës. Me këtë pikë që sa po thap, këtu nuk ka lidhje fare me rendin e ditës. Sepse çdo deputet firmos formular jashtë rendit të ditës. Me vendimin e komisionit, mbasi me vendimin e komisionit dhe për këtë vendimin e komisionit. Ja, për këtë. Ne kemi diskutuar herën tjetër. Diskutimi janë diskutime, vendimet janë vendime. Për çfarë është vendimi? Vendimi i këtij deklaratën. Jo, do refuzojmë këtë pikë që sa po shtruhet. Pra ne jemi kundër futjes në këtë moment të kësaj pike të rendit ditës. Ja u shpjegova dhe radhën e kaluar, por ju nuk dëgjoni, ne nuk kemi plan hetimi. Ne nuk e dim akoma se çfarë. Planin e hetimit ja kam dëgjuar. Nuk kemi plan hetimin, nuk e dim fare se çfarë do hetojmë.
Ky është pika e një ditës, kjo pika që keni parashtruar. Ne jemi kundër kësaj pike dhe madje votojmë ngrihen çik dorën ju gjithë. Jo, prisë nuk e enti. Gjithë dorën. Ai po të bëni që sharan. Janë kundër. Ne votuam. Ne votuam. Më fal. A e kuptoni domethënë që është Zoti Ndreca, jeni deputeti i ri. Akoma jeni deputet i ri. Jeni deputet i ri, s'ja keni marr dorën siç ja keni marr dorën administratës. Administratës ku keni qenë? Patjetër, patjetër, po ishte për procedurë. Atëherë, e kuptoni Zoti Ndreca që është në konflikt interesi, jo vetëm që nuk firmos deklaratën e konfliktit të interesit, por duke shkelur procedurat e një komisioni hedh në votim, a thu se kryetarja s'ekziston, apo është smur, apo së është këtu, e kuptoni, do me thënë qa po bëni, po si mund ta hedhi një nuk kryetar një votim, jeni nonsens, jeni në patit do jaja, patitër, po zonja spahie, po, e kuptoni qa po bëni, më, e nonsens. Grini dorën, e kuptoni, a i shumë frikene, a i shumë frikene. Kryetare. Dëgjoni. Akoma, dëgjoj, zoti Ndreca, jeni deputeti i ri, mësoni pak si është ligji. Unë e di që e keni unë e di që juve atje nuk e keni implementuar si duhet ligjin. Ktu do zbatohet pikë më pikë. E ka zonja Spahia fjalën. Kryetare. E ka zonja Spahia fjalën. Dhe mos guxoni pasaj teti prap në votë, është absurd. Është absurd. Është absurd. A ka absurd? Ça po bëni? Si e voti? Jo. Ky komision ka një kryetare. Ky komision ka kryetare. A ju lutem, a mund të dëgjojmë? A ju lutem. Është për teqje sharakes, ë? Është për teqje sharakes. Vi një deputet, hedhin votë. O kryetare, a ka mundësi të lutem? Po ju lutem, shifa. Ja, po pati ja kam dhënë 5 herë, po lutem, po si ka mundësi mos e respektojmë kaq? Po mikrofonin e mbajun. Po patjetër që e mbaj. Zonja Spahia, po ndryrin kolegët tuaj, e hodhën dhe në votë. E kuptoni? O kryetare, a ka mundësi eksperienca jonë në këtë parlament, paktën e në të dyjave dhe disa prej kolegëve është shumë e kja? Klodi, se ke bërti në njëherë këto, o e thënë është gafe madhe. Të lutem, o kryetare, po si ka mundësi, nuk isha asnjë dyshim që kjo gjë do përfundonte, do degeneronte në këtë forum duke mos respektuar minimumin e njëri tjetri. E ina, s'ka gjë, ta të gjërën, po. Dhe nuk kam asnjë dyshim që ne do nxjerrim gjë përveçse deklaratave tuaja politike nga ky komision hetimor. Jam shumë e sigurt për këtë gjë. Por që të arrim deri këtu që pa filluar, pra sot është një mbledhje që kemi thjesht një miratim të rendit ditës. Dhe në një mbledhje ku nuk ka asnjë arsye, as për konflikt, as për të ofenduar njëri tjetrin, as për të çarë njëri tjetrin, po thjesht i përmbahemi rregullores dhe ti përmbahemi kësaj letrës që na keni dërguar ju e dashur kryetare. Dhe nuk kemi, mendoj unë, të paktën ta marrim me qetësi këtë komision dhe të mos tregohemi siç shumë herë kemi treguar që nuk dim të respektojmë njëri tjetrin, nuk dim të respektojmë rregulloren. Ne jemi përgjigjur çdo kërkesë tuaj. Mos harrojmë një gjë që ne këtu gjithë duhet merremi vesh me njëri tjetrin. Sot është një ditë që janë të paktën 4 ngjarje të rëndësishme. Është dita ndërkombëtare e autizmit. Pra janë ditë të shënuara që ne duhet i respektojmë gjithë bashkë. Kemi 15 vjetorin e antarësimit në NATO, kemi ngjarjen e Shkodrës, kemi mbledhjet e komisionit. Mos merremi vesh me njëri tjetrin që, okay, pse ç'a bënte data 2 dhe data 3? M'fali, ç'a ndryshimi kishte? Që ne mos respektojmë gjithë këto gjëra që unë ju përmenda ju. Ishte kërkesë
që ne mund të ashtynim dhe s'kishte asnjë gjë sepse e bëni me datën 3. E ka caktuar ju. Unë kam komunikuar me nën pretendent tuaj, ka thënë të martën ora 10. O kryetare, vërtet ju jeni kryetare, por ju duhet na respektoni. Ta mbarojmë fjalën dhe pastaj vazhdoni. Po ishte jona, po ishte kërkesa juaj. Ç'është kjo? Flet njëri sulem 5 vet. Po. Po s'është etike. Për procedurë lutem. S'është etike për procedurë. Për procedurë lutem. Argumentimi që ju përmendët në lidhje me sekretarin mua më bëri të ndjehem shumë keq, sepse ne kemi një eksperiencë dhe një bashkëpunim me sekretaret e komisionit. Dhe nuk është fare e hijshme që ne ta fillojmë në mënyrë të tillë duke i vënë pozitë vështirë edhe sekretarinë e komisionit për vazhdimin e punës, duke i paraqyquar dhe ato për vazhdimin e punës. Ndaj unë do t'ju kërkoja ju të parës dhe të gjithë kolegëve që kanë përballë. Ju lutem, mos ofendojmë njëri tjetrin. Ky komision ka një qëllim të caktuar. Në qoftë se ne nisim që ditën e parë me deklaratën tuaj shumë politike do të thoja që s'kishte asnjë arsye që të bëhej. Nga eksperienca në drejtimin e Komisionit Shëndetësisë, unë këtë gjë ju thash e pres dhe kolegët që nuk kanë qenë pjesë e komisionit, detyrimisht që nuk janë mësuar me reagime të tilla politike pa arsye, se ne politik jemi këtu, ju andej ne këtej. Por të paktën kur nuk kemi arsye dhe kur ju keni një detyrë tjetër që do shkoni sot në Shkodër, ne kemi një detyrë që duhet jemi diku dhe ne. Komisionet vazhdojnë punën dhe kemi antar për komisione. Ju lutem, ti përmbahemi rendit të ditës. Kemi miratuar pikën 1, kemi hyrë në miratimin e për rendit të ditës, nuk ka më ndërhyrje të tjera kryetare. Ju e dini shumë mirë se keni drejtuar Komisionin Shëndetësisë për 4 vite. Ne tashmë jemi në miratimin e pikës së dytë, në miratimin e ekspertëve të komisionit, që përsëri është një miratim me konsensus që do të bëhet, miratimi pikave të tjera dhe e mbyllim për sot. Unë ju bëj edhe një herë thirrje që ti përmbahemi rendit të ditës dhe ju lutem, kujtoni pak minuta për para se si u kriu zalamahia në këtë komision. Nuk është e mirë për të gjithë ne që ta paraqesim veten tonë që në fillimin e punës. Prandaj do t'ju lutesha që edhe një herë, me shumë dashamirësi, të respektojmë fjalën e secilit dhe të mos kemi paragjykime dhe tendenca negative ndaj antarve, sekretarit dhe sekretarisë komisionit. Kemi pas një bashkëpunim të shkëlqyer. E dini shumë mirë se kemi kalu periudha shumë të vështira në Komisionin e Shëndetësisë, i kemi vënë shumë në vështirësi ato sekretarinë e komisionit me presionet që vazhdimisht ju i bënit në fakt sekretarisë, kështu që do të thoja që ju lutem, mos i harroni ato periudha të vështira që kemi kaluar. Në qoftë se sekretaria e komisionit, antarët që bëjnë punën e sekretarisë, kanë ndonjë ankesë, ja ku janë mbulur. Po, e përsëritë, po. Jo, jo, do ta. Po, po, po. Po okay. Ju e keni përsëritur. Tjetër, keni një gjë tjetër se jemi shumë dakord jam me atë që thua. Të jap të drejtë, po pra. Kryetare. Të jap të drejtë 100% pra. Po keni një orë mi zemër, një orë që ne merremi vetëm me këtë gjë. Patjetër, patjetër. Jam dakord pra. Propozoj të hedhim në vetë votim që të kalojmë në pikën 2 të rendit të ditës. Faleminderit. Një sekond, ju lutem edhe një herë. S'kishte asgjë politike në hyrjen që u bëra, vetëm për politik. Nuk fola, fola për procedurë, për zbatim ligji. Unë s'përmenda fare as Partinë Demokratike, përmenda NATO-n, përmenda 2 prillin, po s'bëra politik, ishte procedurë. Procedura duhet të ndjeki ligjin, ligjin që ju e keni miratuar në mënyrë të njëanshme. Po më fal, po para 32 vitesh, Arben Broci, Bujar Bushanaku, Nazmi Kreziu, Besnik Ceka, kanë dhënë jetën pikërisht për këtë fjalë të lirë, për këtë votë të lirë. Ndaj dhe neve duhet që t'jemi këtu, në nderim të atyre që kanë dhënë jetën për votën e lirë, për Shqipërinë e lirë, për mendimin e lirë, për fjalën e lirë. Kaq, mos u mundoni të shantazhoni askënd, mos u mundoni të merrni kontrollin që s'ju takon, keni shumicën, me votë do bëhet çdo gjë dhe duhet domosdoshmërisht të dakordsohemi. Kaq po ju lutem unë. Dhe të ecim patjetër që do ecim, por para se të ecim me pikat, fal, para se të ecim me pikat e tjera të rendit të ditës, që jemi po një sekond para proces verbalin e erës tjetër hodha. Jo. Atëherë ka një gjë që s'po e kuptoni, jam kryetarja. Pa. Po të qetësoheni, e kuptoni dhe nuk bëni gafat, ke bërë një gaf ligjore që ke bërë një gaf ligjore që për një që ka mbaruar juridikun është elementare. Pa.
Po, o po mirë, po ta fiton. Na trojmë gjungën me komision. Po. Para se të kaloj. Po. A mund ta merr atë në një ditë? Patjetër. Rendin e ditës e lexova. Ta e lexova. Ne miratuam rendin e ditës, kaluam te pika e parë. Më fal. Miratuam proces verbal. Pa se nuk ka nevojë se po bëni kakofoni të dy me qetësi. O ju, o ju, ju e pritse me radhë. Një sekondë. Një sekondë, ju folët. Ju folët e fundit. O Plaren, kur ta jap fjalën se po fjalë edhe një herë. Nuk futemi dot në përmbajtje. Pa firmosur deklaratat e konfliktit interesi. Nuk e firmosur deklaratat e konfliktit interesi para se futemi në përmbajtje. Ne nuk bëjmë, nuk kemi ardhur këtu për të bërë çfarë mendon ti se duhet bërë. Ne kemi ardhur këtu për të bërë atë që ligji thotë se duhet bërë. Pikërisht. Në çdo organizim kolegjal ka një rendim. Ina. Ina, po po. Faleminderit. Do t'i përmbajmë 1-1. Po e kërkoj. Faleminderit kryetare. Një këtej, një këtej. E kam kërk. Foli zonja Spahil tani e kemi ne. Një këtej, një tani zonja kryetare. Ja qetësoni. Zonja kryetare. E mori faleminderit. Ja ta mbaroj unë edhe flisni. Po ju kishe filluar pa ta dhënë njëri. E pas keni marr me shumë siklete, kuptoj, po. Me shumë siklete keni marr. Jo, e keni nisur pa ta dhënë njëri. Po sepse ja dash Inos. Po sa ti dhënë ty. Po jo, po më ndërhyre. Po sa ti dhënë ty pra. Bëjmë dot kakofoni. Nuk ta dha ty. Pa tjetër ta ndërpres, pa tjetër. Jam kryetare unë. Po nuk ta kisha dhënë fjalën, se merr dot me dhunë. Më respekt për procedurën. Jo, ti s'e pa. Po, po, nuk është buton, është kryetare e komisionit dhe si kryetare. A ka mundësi, ju lutem, ose merrni fjalën pa ja u dhënë? Do ta japim pas. Mos më ndëryni kur un flas dhe secili do flas, do marrim kohën tonë, secili do flas. Jo, jo, mos më thuaj o zonj tani kur ta jap fjalën. Zonja kryetare. Jo, po nuk ja u kam dhënë juve fjalën, mos e merrni me dhunë. Zonja kryetare. Jo, pra, nuk ta ka dhënë në asë moment fjallë. Jo, sa kisha dhënë? Nuk ta ka dhënë e more vetë, po nuk është e dhënë kur ti e merë. Pa tjetër. Kur të të vira dha do flasës? Asu si qodhe në votë. A mund të mbarojmë ne që kemi marë fjallë? Me një gaf ligjore. A mund të mbarojmë ne që kemi marë fjallë? Edhe filestarët se bëjnë do. Se ti a fute vrapit. Ti do t'i ikësht. Ti a fute vrapit nga frika. Do ta jap fjalën. Jo, jo. Ti ja fute vrapit nga frika dhe të smoren telefon. Tani na lë të flasim ne që s'kemi frikë. Jo, fal. Më falni. Ti ke frikë, frikë. Jo, jo. Më falni një sekond. Zoti ndrejca. Nuk e merr dot pa ta dhënë kryetare. Në çfarë do bëj zhurmë, dakor? Qoftë bën zhurmë, dakor? Nuk e merr dot. Jo. Jo. Nuk e merr dot. Ke ndërhyrë te fjala jo. Ime. Jo. Nuk ta kam dhënë fjalën. Ke ndërhyrë te fjala zonës Voksh. Më ndërpreve se nuk e bën në mënyrë subkonsciente, e kuptoj, e ke frogjana. A ka mundësi? Të lutem, Ina, pastaj juve. Po. Ina, pastaj juve. Barove. Po, patjetër. Nëse pyeni etikën, patjetër. Ti s'ta kishe dhënë fjalën. Ty s'ta kishe dhënë. Ti po e merrje vetë. O zoti ndrejta, mund ta dëgjojmë zonjën Zhupa dhe pastaj do ja u jap. Po jo pra. Ja. Po s'ta ka dhënë njëri fjalën ty. Çfarë do më thon? Do mani kradhën? Po ju jo, ja. Mund flasim pastaj. Po jo, më ndërhyri moj mi, pra nuk ja dash. Jo, nuk ka ashtu se merr dot. Jo pra. Jo, s'ta ka dhënë njëri fjalën. Jo, po s'ta ka dhënë fjalën. Zonja kryetare. Jo. Jo, kryetare. Jo. Jo, nuk e merr dot fjalën. Ka mundsi, o qetësi, me qetësi. Nuk e merr dot fjalën, pa ta dhënë kryetarja. Po s'lë, s'lë në kryetarin juaj se do e bëjmë rast. Fjalën duhet ta mbaroj fjalën. Po nuk e merr dot pa ta dhënë kryetarja. A mund të mbaroj? Jo, pra nuk po shkej, nuk ta ka dhënë fjalën. A mund të flas? Zonja Zhupa, të lutem. Mund të flas? Jo, jo, po bëjmë mbledhje po me rregull dhe nuk merr dot zonja kryetare. Ne jo, ne vum. Jo, jo. Nuk keni ndërhyr kur unë isha duke folur. Jo, pra, si a dha, nuk ja dha kryetarja. Zonja kryetare, ne ishim përballë një momenti procedurial. Çfarë falajmërimi po kërcënon? Po kërcënon, çfarë po bën?
Çfarë po bën? Çfarë po për çfarë po më për çfarë po më parlamentar? Po e zbatoj një mi. Zbatoni dhe ju rregullat e këtij komisioni. Në mënyrë të dhunshme as ju, as sekretari, asnjë nuk e merr fjalën. Nuk ta kisha dhënë, isha duke folur unë. Nuk ta kisha dhënë. S'më intereson, më ke ndërhyr mua në fjalë. Jo. Jo, jo. Nuk e merr dot fjalën ti me dhun. Do ndjekim pikërisht, do ndjekim rregullin. Ka antar të tjerë që kanë kërkuar për para jush, e ka kërkuar, po s'është? Soja kryeta, zotin reta, të lutem, më zbëjzhurm, se po na unë kokot, keti problem, s'kemi gjithë probleme. Ti ke problem e i paduruar, se ke problem personal, ta njëra nërë të vazhdojmë. Ina, të lutem, letja, po, popshi, sepse i ka dhe një detyrë që do të aqoj deri në fund, vazhdojnë, po. Detyrën për të bëzhurmusin, po, e boni mirë. Po të hapë se jenë halë të matë, edhe po të hapë. Vetëm se jenë halë edhe të mirë kuptojnë. Vetëm, mos e merni më, mos e merni më, pa ja u dhënë unë fjallën, ju lutë, dhe mos ndërhyni të kolegët e tjerë. Ja, vazhdojnë fjallë. Po, po. A mund të fjallë së shumë? Po jo, se që au kam dhënë prisë. Jo, po them që mos ndërhyni, po e hapë. Po patjetër. Po normal mund ta hap. Po patjetër që hapa. Jeni shumë i ri si deputet, duhet mësoni ca gjëra. Mësojeni. Jo, fare me këtë jo, po jo, se s'po mësoni ca rregulla. Se jam mjaftueshëm me eksperiencë. E hapa, po sigurisht sa... do mund kush ja, mund ta hapë. O zonjë, jam mjaftueshëm me eksperiencë. Po, eksperiencë administrat. Jo, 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 kam administratë jurista, kam eksperiencë jurista. Nuk do bëni ke... ato gafa, po të kishit atë eksperiencë. Jo, si gafë, tu po kur ja u japu fjalën do ta merrni, mos e merrni pa ja u dhënë dhe respektoni kur flasin kolegët, mos ju ndërhyni. Përndryshe, nëse shkeni etikën, doja u ndërpres, jo një herë, po sa herë fjallën. A mund të vijoj? Po. Po, faleminderit. Atëherë, ajo që po thoja edhe një herë tjetër, mënyra se si po sillini, ju thjesht po tregoni që s'keni ndërmend fare as të bëni komision, as të nxjerrni produkt, dhe as të respektoni ligjin. Fakti po ja përsëris edhe një herë tjetër dhe këtë po ta thot nën kryetari i komisionit, po ta përsëris, që mënyra se si sillini ju po po e shfaqni veten sikur ju jeni e proria e gjithë këtyre antarëve këtu. Ju jeni e para në mes të barabartë. Nuk keni asnjë cilësi juridike më shumë se sa çdo antar i këtij komisioni dhe nuk keni asnjë kompetencë më shumë. Edhe një herë tjetër po ja përsëris, nëse ju vini këtu me kërkesa individuale, me teka, me qefe, edhe me ato që ju bëni mbledhje ke partia, ky komision as nuk ka për të miratuar dhe as ka për të hequr me atë që ju doni të impononi. Ne kemi një rendite, po e përsëris, se keni bërë ju rendin e ditës, se kemi bërë ne, sepse ne mund vini me një rendite paralel, sepse jemi shumica dhe vini me rendite tjetër. Nuk erdhme me këtë rendite, erdhme me rendin që ju vetë keni përcaktuar, por ju nuk ju lejon askush të humbni kohën e çdo antarit të komisionit me historia tuaja të cilat nuk përcaktohen në rendin e ditës. Ju lutem shumë, vjoj me punën, vjoj me rendin e ditës dhe mos humbim kohë me historia që ju shkojnë përmend për çast. Kaq është. Patjetër, po. Zonja Zhupa, kryetare, faleminderit. Unë e kuptoj që zoti Ndreca është në hall të madh, edhe ky hall e bëri që të çohej edhe të ikte me vrap nga komisioni, por nuk e di kush e ktheu në celular. Zoti Ndreca. Po mirë, merreni pastaj, mos i ndërhyni. Po mirë, pra. Folët dhe ju folët për mua. Si u ndërhyra? A ka mundësi të mbaroj unë? Jo, jo. Ale, të lutem, Plaren, të lutem. A ka mundësi të mbaroj unë se s'të ndërpreva? Atëherë, zoti Ndreca duhet ta di që e para nuk mund të hedhë ai asgjë në votim se është nën kryetar dhe nuk është kryetar i komisionit. E dyta, nuk hidhet në votim ligji. Sipas ligjit numër 93-76, datë 7/4/2005 për parandalimin e konfliktit interesave në ushtrimin e funksioneve publike, sipas kodit sjelljes deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë dhe sipas udhëzuesit të këtij kodi, ju dhe ne e kemi me detyrim që të firmosim proces verbalin, deklaratën, formularin për konfliktin e interesit. Unë ja u thash juve personalisht që herën e kaluar që jeni në konflikt interesi, sepse keni qenë avokati disa njerëzve të akuzuar për çështjen e sterilizimit. Ju nuk e pranua thatë e dim që nuk jam në konflikt interesi. Firmose atë deklaratë që me që e di që si jenë konflikt interesi, dhe ajo deklaratë t'jesh i bindur që do shkoj në INDKPI dhe ta vërtetoj ajo nëse ti jenë konflikt interesi apo jo. Ndaj ke frikë që ta firmosësh. Po ashtu antarja tjetër e këtij komisioni dhe unë s'kam as i kompleks ta them
me emër, zonja Milva Ekonomi ka qenë zëvendës ministre në kohën kur janë miratuar këto koncesione dhe zonja është thirrur në prokurori sipas mediave në datë 26 mars 2016 sepse thuhet që zonja Ekonomi dhe zoti Repaj si zëvendës ministër kanë firmosur i referohem lajmeve, po zëvendës ministre ke qenë, kështu që ka qenë dhe kryetare komisionit vlerësimit të ofertave. Tani unë nuk e di nëse këto lajme janë të vërteta ose jo, por lajmet publike janë këto, që zonja ka qenë zëvendës ministre dhe ka qenë kryetare komisionit vlerësimit të ofertave dhe ka firmosur në mungesë të zotit Beqaj. Tani pozicionin e vet e di më mirë zonja Ekonomi dhe të marri përgjegjësi zonja Ekonomi ju dhe zotrit e tjerë që ndoshta ne sot nuk i kemi të gjitha informacionet, që të mosni si pas ligjit formularin e deklarimit dhe pastaj mbani ju përgjegjësi personale për këtë dhe ne nuk e risjellim më këtë çështje për komisionin. Pra mos na lini dhe neve dhe publikun me dyshime ndërkohë që është një detyrim s'kam paruar, ndërkohë që është një detyrim që rrjedh nga ligji, nuk është një detyrim që po ja vendosim ne dhe do ta hedhim në votim. Që a jeni dakord me këtë detyrim që ju vendosim ne? Është një detyrim që ja vendos ligji për parandalimin e konfliktit interesave. Bëni zbatimin e ligjit në mënyrë tillë që atë që thoni ju, atë që pretendon zonja Ekonomi apo një tjetër nesër, të keni mundësi që të kontrollohet dhe ju të jeni të pasur me komisionin dhe kur të vijë një dëshmitar këtu apo kur të vijë zëvendës ministër, unë zonja Voksha apo kushdo tjetër mos të ngri të njëjtën çështje me ju apo të kërkoj përjashtimin tuaj nga marrja në pyetje apo nga një dokumentacion. Pra kjo është për të mirën edhe tuajën, edhe tonën dhe për vazhdimin e komisionit. Unë nuk e kuptoj irritimin tuaj vetëm se të kesh i hadh madh si ti çosh, madh celularin tikësh, nuk e firmon sa ta votojmë, ndërkohë që është një detyrim ligjor. Nuk e di pse u bëre kaq emocional, është detyrim ligjor ta bëjmë. Për sa i përket rendit të ditës, një sqarim për procedurë. Zonja Vokshi ka një rendite që ja ka paraqitur dhe për aq kohë sa u dakordcuam dhe erdhëm këtu, u dakordcuam për këtë rendite. Dhe u fillua me pikën e parë. U fillua me pikën e parë të rendit të ditës, pra miratimin e procesit verbal. Pra kemi filluar me rendin e ditës. Po e votuat. Atëherë çfarë do të miratosh rendin e ditës kur ti ke miratuar pikën e parë të rendit ditës? Po tani do vazhdojmë me pikat e tjera, por kjo ishte ndërhyrje për procedurë. Jo pra zotin Dreca, sepse ne para se të edhe e fundit, para se ne të kalojmë në miratimin e ekspertëve të kërkesat, pa tjetër, sepse ju nuk duhet keni konflikt interesi dhe të ekspertët që miratoni apo që nuk miratoni, dhe të kërkesa, e thot ligji, Zotin Dreca, e thot ligji që në asnjë hap të ndërmarrë nga ky komision, qoftë në zgjedhjen e ekspertëve, qoftë në dërgimin e kërkesave, qoftë nesër dëshmitarëve të administrimit të provave, ju dhe ne nuk duhet jemi në konflikt interesi. Ndaj ky është hapi i parë, para se të fillojnë pikat e tjera të miratimit, sepse ti mund të thuash nuk e miratoj këtë ekspert sepse ke konflikt interesi me atë, se ke pas përballë, pra ti duhet të sqarosh një herë pozicionin tënd ligjor sipas ligjit që nuk keni konflikt interesi me objektin e këtij komisioni dhe më pas do duhet të vazhdojmë. Dhe kjo bëhet shumë thjesht me formularin e deklarimit. Sharimi bëhet para këtij komisioni. Sepse deklaratat publike ju keni treguar që i bëni hasha. Sharimi bëhet para këtij komisioni. Ju lutem të firmosni formularin. Kurse letra ngelet, dhe letra është dokument që dërkohet në institucionet për katë. E ka zonja Bilali, kurse fjalën tuaj ju se keni problem që të bini hasha. Thua ju s'kam thënë kështu, jo kam thënë ashtu. Kurse dokumenti është zyrtar dhe për cilin ne mund vazhdojmë me hapat e tjera. Shumë faleminderit për ta. Zonja Bilali, do ta bëjmë një këte, po. Po. Faleminderit e nderuar kryetare. Është show tjetër ai që shqiptarët kanë qeftë shofin dyer njavë. Dhe kam frikë që atë show ne nuk e konkurrojmë dot këtu. Por ajo ç'a mund të bëjmë është i përmbahemi rregullores të kuvendit, ligjit për komisionet hetimore, të cilin ne e kemi marrë, po e studiojmë. Mos mendoni që kena ardhë me nxitim për me marru punë, i përmendi dhe kryetari, i përmendi dhe disa antarë dhe këtej dhe andej, sot është ditë e rëndësishme, me gjitha të ne kemi vendosë për të artu. Nuk kemi asë një nxitim për tik askon. Do t'i lëmë të dyja palët, punët e tjera, komisionet dhe gjdo event tjetër, për marrë, pra mose këtë kërkesën tonë të vazhdushme për të kaluar të çështjet e komisionit, nuk janë për të shkurtuar as pak kohën, ne do të rrim këtu sa kohë të jetë nevojshme.
ama ne porrim këtu për të kaluar në çështjet që kanë lidhje me këtë që kemi mbledh sot. Ne nuk kishim asnjë informacion as për këtë u diskutua, nuk u dakordcua herës që kaloi. As proces verbali, na keni dërguar 4 pika. Ato 4 pika as nuk u debatuan, as asgjë nga pala jon. Tani të kalojmë tek ato pikat. Dhe nëse ka gjëra të tjera, o të thohen fillim ose ka gjithmonë një pikë të tjera që do të diskutohet në fund. Dhe fundit, do t'ju lutesha kolegëve të dy krahëve, kur flasim, ose merrena me celularët në mënyrë individuale, po me bamave të njëjtë tjetrin apo me u kthy kundër, unë nuk e kuptoj këtë. Pra, unë nuk mund të bëhem e dhunshme për me marr fjalën. Një herë do ta çoj dorën, pres që kur mikrofoni im është hapur, të kem vetëm unë fjalën. Po është edhe kakofoni, e thash për të dy palët. Kemi gjithkohën e durën me radhë. Faleminderit. Faleminderit. Unë do ju bëja thirrje që t'i kthehemi arsyes. Unë kam marrë pjesë nga tre komisione hetimore, ky është i katri. E para gjë që bëhet, deklarohet konflikt interesit. Keni konflikt apo s'keni? Pastaj fillohet puna. Madje konflikti interesit duhet deklarohet që kur miratohet pjesëmarrja e individëve në komision. Kja tje thuhet, kam konflikt interesi me këtë objekt pune apo nuk kam? Ani, ky është një deklarim formal që bëjmë ne. Nuk jemi ne që do të përcaktojmë pretendimet nëse X-i ka konflikt interesi apo jo. Nuk jemi ne, sepse do të bjem ne pastaj në konflikt interesi. Ky është një deklarim formal, pastaj ajo strukturë që ka për detyrë letë, përcaktoj nëse ka konflikt interesi apo jo. Kështu që unë nuk shof ndaj gjë, ndaj vend për debat kaq gjatë. Është miratuar rendi ditës apo jo? Dhe pse filloi me konfliktin e interesit? Në të vërtetë këtu s'ka brum për debat. Kjo është i gjë që do bëhet. Kot po humbim kohë, duket. Faleminderit, kryetare. Mendoj që ky komision të ketë produkt është ka rëndësinë e saj pavarësisht formale, edhe mënyra se si ju e drejtoni këtë komision. Prandaj, juve duhet të respektoni të njëjtën mënyrë kolegët nga të dyja krahët e tavolinës. Sigurisht që ju nuk jeni aty në rolin e versionit grua të Zeusit për të ndërprer me vetëtim arrogance opinionin e kujdo nga neve, gjatë kohës që është duke thënë mendimin e ti, dhe vetëm pse ky mendim nuk përputhet me kornizat e mos mendimit tuaj. Në fillim, që kur unë kërkova fjalën, ishte ai zotria aty përballë që sa po ofendoj gjithë kolegët të sepse tha jeni duke folur brot shkulla. U vura re që juve nuk lëvizet as qerpikun, ndërkohë që jeni shumë më tigre, ta themi nga krau këtej, kur përtoren fjalë brenda etikës. Tani asu nuk kundështova dhe më erdhi mirë për fjalorin folklorik që përdori zotëria, sepse i ruaj vetes i rezervoj të drejtën për t'ju përgjigjur me të njëjtën mënyrë kur unë ta shoh të arsyeshëm. Por nga ana tjetër, juve duhet ta trajtoni këtë komision siç e thash në fillim njësoj dhe duhet të respektoni të gjithë anëtarët e këtij komisioni njësoj. Ndryshe të gjithë do ta keni ju në kurriz. Po, Ilda? Po, edhe? Sigurisht që flet, vetëm nuk voton. Po, as të nuk e dini se rregulloria e ka, as të se... Zëvendësuesit vinë, marrin pjesë, kanë të drejtë vote. Tani mësojnë edhe kaq tani. E keni në umni ko. Po Ilda, lutem. Zotin Dreca është i ri në eksperiencën e tij si deputet. Po ka ndodhur në komisione të tjera. Po jo se po bëni gafa ligjore. Kjo është Faleminderit zonja kryetare.
së pari, edhe unë dua të shpreh qëndrimin tim, është e papranueshme që sekretari i komisionit në mungesë të dijenisë së kryetares, në kryetarit besoj ndoshta, por të marr hapa dhe iniciativa të tilla që të mbledh sekretariatin e komisionit, ndërkohë që nuk ka dijeni kryetare e këtij komisioni dhe të përcaktoj se kush është autoriteti që duhet informohet pikë së pari. E dyta dhe më e rëndësishmja, të lutem, mos më ndërprit fjalën. Nuk e kuptoj se ku qëndron shqetësimi i antarëve të majorancës për të firmosur konfliktin, deklaratën që nuk kanë konflikt interesi për të marrë pjesë në këtë komision. Është mendoj hapi parë, sepse nuk mundet që njerëz që janë këtu të pranishëm në funksionin e antarit të marrin pjesë në hetimin e vetvetes apo të njerëzve të lidhur në rrethana të ndryshme me to. Kështu që nuk ka pse të ketë asnjë shqetësim, siç e demonstroi zoti Ndreca, jo duke ikur me vrap, po me hapat ngadalë, në momentin që u kërkua nga kryetaria e komisionit të firmose kjo deklaratë, e cila në fakt u diskutua në mbledhjen e kaluar dhe ka pasur një kërkesë shumë të madhe edhe mediatikisht nga ana e opinionit publik, duke të cilët kanë ngritur shqetësimin që disa prej antarëve përbërës nga ana e majorancës janë në konflikt të hapur të interesit, sepse ose kanë qenë funksionar në atë periudhë ose kanë qenë mbrojtës në palën mbrojtëse të personave që do të jenë prezent si pjesë e hetimit objekt dëshmitar, si pjesë e objektit që ka ky komision. Kështu që kjo duhet jetë sipas ligjit hapi i parë dhe pastaj mund të kalojmë ne në rendin e ditës. Diçka që më bëri përshtypje në fakt kur foli kolegja Spahiu, zonja kryetare, unë vërej që të gjithë antarët e majorancës në këtë komision vinë me një sakrificë shumë të madhe. Se thua duhet t'u adim përnder se po vinë, se po lënë gjithë agendën e tyre super të ngjeshur dhe po vinë këtu në komision sikur po vinë për ne, në komision hetimor. Ndërkohë që kanë detyrim nga ata qytetarë që i kanë zgjedhur dhe i kanë marrë besoj me vedije të plotë dhe me dëshirë disa prej tyre për të qenë pjesë e këtij komisioni dhe nuk ka pse ne të diskutojmë agendat e ngjeshura të secilit prej jush, po unë do të cekja ditën botërore për shembull të autizmit. Jemi duke diskutuar për shpërdorimin e fondeve në shëndetësi dhe zonja Spahiu thot sot është dita botërore e autizmit dhe ne duhet të shkojmë të festojmë apo të bëjmë ato ceremonitë. Po çfarë ka bërë shteti, shëndetësia, ministria jon për ato qindra fëmijë që vuajnë sot nga autizmi dhe që kanë shkaktuar dram mbi dram në familjet shqiptare? Çfarë ka bërë? I ka subvencionuar ndonjë nga ato orët e terapisë që vetëm një orë kushton aq sa kushton 20.000 lekë vjetra? I kanë mbështetur ndonjë gjë? Jo, vetëm një kërkesë kishin, më duket, shoqatat e që mbrojnë fëmijët për autizëm dhe ishte ti njiheshin ato vitet e kujdesit të prindërve, ti njiheshin si sigurime, pra sigurimet shoqërore shëndetësore. E ka plotësuar? Jo. As këtë nuk e ka plotësuar. Pra sigurimet shoqërore shëndetësore atyre prindërve që kujdesen gjatë gjithë jetës tyre për fëmijët që vuajnë nga autizmi, akoma nuk i njeh sot shteti shqiptar. Pra ato përfundojnë gjatë gjithë jetës pa punuar dhe të pasiguruar, pa pension, pa asnjë përkrahje. Fëmijët në rrugë nga shteti edhe ata sërish në rrugë nga shteti. Pra këto, ne jemi po pra janë 400 milionë euro që do të hetohen dhe nuk mund të ketë diçka më të rëndësishme se kjo, kur vjen puna për kujdesin shëndetësor, që këto para të shkojnë në destinacion, të shkojnë atje ku është nevoja, dhe jo në xhepat e zyrtarëve me cilët një pjesë këtu dukshëm kanë konflikt interesi, se fakti që ju nuk pranoni të firmosni formularin e konfliktit interesit, pra të dëshmoni që jeni të pastër në këtë pjesë, do të thotë që në fakt nuk jeni të pastër në këtë pjesë. Kështu që e thjesht firmosni zotin Dreca dhe gjithë pjesa tjetër e antarëve të komisionit dhe ne vazhdojmë punën në pikat e tjera të rendit ditës. Kjo, faleminderit. Po, zotin Dreca. Faleminderit zotin Spahiu për komunikimin racional që bët. E para nga ne nuk ka absolutisht asnjë lloj shqetësimi qësa i përket kësaj kërkesës për cilën për bëni show. Unë e shpjegova edhe, po ju nuk dëgjoni, se dëgjoni vetëm mbledhjet e partisë tuaj. Ba, aman, të lutem, meru me qështjen, ju lutem, ju lutem. Po kam opinionin tim. Po, ta dëgjojmë, po mos e hidh votë, ju lutem. Më lini edhe në votë, edhe në votë. Jo, se e do. Po, pa tjetër. Po, soje që se e do. Vetëm vazhdo procedurën, lutem se ke marrë fjallën 10 herë dhe ka kolegës kanë folur. Jo, jo, po t'jap fjallën, po i them tjerëve mos në presin. Po i jap fjallën, po i duke folën në go. Mund ta mbarosh? Flasëm? Të lutem, vazhdo. Atëre. Po më keni dëgjuar me kujdes, zonjë e nderuar,
po më keni dëgjuar në mbledhjen e pashme, ja u tha shumë qartë dhe zonja Zhupa ja tha shumë qartë, kjo është një marrëdhënie midis deputetit dhe ligjit individuale. Nuk është se e thoni ju dhe kjo përcaktohet kështu, apo se e thot opozita, është marrëdhënie individuale. Dhe ajo arsyeja sepse nuk ka vend për të trajtuar në këtë moment, është fakti që ne akoma nuk kemi një objekt hetimi. Mbasi të përcaktojmë objektin hetimit dhe të miratojmë objektin hetimit, mund dalin nga ju, mund dalin nga ju, ministra, ish ministra, apo persona cilët mund të kenë pas lidhje me këto çështje. Atëherë është momenti, atëherë është momenti që secili prej nesh verifikoje se çfarë konflikti në dukje apo jo ka me objektin e hetimit të cilën ke miratuar. Ne sot jemi me një renditje dhe thua së pari, së prandaj është renditës, sepse renditës përcakton kush është i pari, i dyti, i treti apo i katërti. Dhe është përcaktuar nga kryetari i këtij komisioni për çfarë jemi mbledhur. Dhe ne arsye pse u irritova ishte fakti se po na humni kohë kot. Ne kemi ardhur për të bërë mbledhje, kemi ardhur për të konsumuar rendin e ditës, për të marrë vendime dhe për të ecur përpara, kemi një orë që diskutojmë çështje që s'ka lidhje me rendin e ditës. Ti kalove dhe ke historitë e qeverisjes. Dekar. Po pra, tani, ju lutem, më lejoni dialog, kam mundësi për procedurë, lutem. Edhe një herë, mbarova. A ka mundësi të fillojmë punën sipas rendit ditës dhe të miratojmë pikë parë rendin e ditës? E dyta, ekspertët që kemi përcaktuar e sipas kësaj rradhe që është përcaktuar nga kryetaria. Nëse doni të punojmë, nëse doni që të bëni politik se keni deficienca kohore për të folur për publikun, kjo është histori tjetër që s'ka të bëjmë ne. Sepse keni munguar në parlament dhe ju duhet plotësoni kuotat, kjo është çështje tjetër, po s'ka lidhje me rendin e ditës. Ne kemi ardhur për bërë punë. Puna bëhet nëpërmjet miratimit të rendit ditës dhe fillimit punës nga ekspertët për të përcaktuar objektin e hetimit. Faleminderit zoti Vasili, pastaj po, pastaj sa i mirë. Jo, problemi është a do parlament. Problemi është do funksionojmë me rregull apo pa rregull. Tani këtu pretendohet për rregull. Tu ka ndodhur një gjë që s'ka ndodhur kur. Është improvizuar një votim i marrë në mënyrë të njëhershme. Çfarë bëjmë ne? Do vazhdojmë me këtë, do vazhdojmë ne që sa herë që të çmendet dikush i fut një votim, hajde fus një votim andaj këtej. Ora mos mos ndërpremur po. Po mos ndërpremur. Të lutem, merre pastaj. E kishte për votimin, nuk e kishte për votimin. Ore fal, do të bëj të shmuhet. Zoti Vasili, zoti Vasili, ka mundësi me qetësi, të lutem. Është ironi provincë po na lëre. Ju lutem. Tani, këtu është konsumuar kjo. Si e administroni ju si kryetare këtë? Ka ndodhur një votim. Çfarë votimi është ky? Votimi kujt? Është nula i votimit. Do votimi kujt? Pse ti? Mbledhja po drejtohet. E kanë PS-s. Po drejtohet, hidhet votim. Ka proka kundër bukurie madhe çdo lloj. Çi votim? Votimi kujt? Që na teket neve, i teket në një atyre, thot, hajde i fusim votim. Ku jemi? Fshat jemi në këtu. Po kjo është kjo më gjë më rëndë që mund ndodhë dhe flasim për rregullore. Kjo është fundi i muhabetit. Çfarë si do vazhdojmë? Do vazhdojmë më tutje pastaj. Ju lutem, se nuk po dëgjojmë dot. Ku jemi këtu? Tur të asë të guri fshatit nuk bëhet, se mblidhet keqësia, bjen dhe akord me njëri tjetër. Kjo është fakt që thuash e marë. Edhe vazhdojmë sikur jemi normal. Ku ka normal? Po këtu ju duhet kërkoni në mënyrë absolute, të kërkoni nga kryetari i kuvendit mbaj qendrim ligjor për këtë punë. Flasim ne jo rregullore, jo sekretarën e këtu, u improvizoi një votim i s'ka ndodhur në asnjë komision të morën në 30 vjet. Nga padia besoj, nga padia. Në 30 vjet s'ka ndodhur asnjë komision. Ja falem. Votim për çfarë? Për kë? Për kë? Kushdo këtu i teket njëri ngrit një deputet hali fusim votim ngrit dorë juve? Se e pamë thënë që ngrit dorë. Tani kjo është po mendoj që me eksperiencë edhe kjo, besoj që e bëri. Ndërsa për sa i takon konfliktit interesi. Konflikti interesi do të thotë që përpara, sepse çdo vendim që merret këtu, qoftë çaktimi një eksperti, çfarë çdo lloj vendimi, çdo forme, mund të jetë i afektuar nëse ka konflikt interesi. Ndaj, të tërë kush ka frekuentuar edhe institucionin ndërkombëtare, sa po ndodh kjo gjë e parë dorëzohet. Shkoni në Këshillën e Evropës, atje ku kemi, se në vendet tjera s'kemi drejt votimi, para pjesëmarrjes çdo komision, pa filluar çdo gjë, është deklarata e konfliktit interesi. Pse? Të çdo lloj vendimi i ndërmjetëm, i pjesëshëm, një vendim që duket periferik,
mund të gjyroset nga kjo arsye. Dhe kjo firmoset që në fillim dhe s'ka, nuk është për diskutim. Edhe kjo që është e qartë, e gjithë ligje përcakton, ta i thoni fusim i votim në dhe e hedhim poshtë e këtë. Mund të votojnë e kushtetutën, po t'ikin. Edhe thonë, me tët vete e hedhim poshtë. Kështu që duat të them, normaliteti është që kjo, unë se kuptojt bile, sari do të kuptojt që është kjo, këtë merri math, që këtë detyrim që e kanë qëtë tërë, për qënë qëtë, objektin e dim për qa është, si me pa objektin. Kemi dy koncesione të cilat dihet për çfarë flasim. Jo, është objekti, është ngritur komisioni me bazën e objektit. Mos dish objektin ku vjen këtu. Po ne nuk kemi 7, edhe do vendosim përfundimisht do hatojmë këto dy apo. Sepse kanë vetëm një, kanë vetëm një ide, vin ta pengojnë punën. Kështu që po jo, është objekti, vjen keq Milva, më vjen keq. Kryetare, për mos t'ju marr kohë, unë nuk di, do verbalizohet. O kryetare. Unë? Për çfarë kam konfliktin? Jo, se kam quar unë, jo, jo. E ka firmos kryetari grupit, rini qeta se asë një konflikt fare. Fal, ogret, rjeqet. Fal, kryetari. A ke ku ke qënë zëvëndës ministre ti? A ke konflikt se ke drejtuar grupet e punës? Po, s'ka konflikt, asë një, ja, shumë një, shumë një, shumë një, pra, s'ke një firmos po, një këtë dhe vazhdojmë. Mos të bani peng tani. Fal, problemi është kërë, kryetari. Unë e mbyllë se s'kam për të kam vetëm kaq. Përcaktoni, keni zëtyra juajt, përcaktoni formalisht, që ndodhë, këtu ka ndodhë një votim. Çan do të më tutje, pa përcaktuar këtë ne s'kemi çfarë vazhdojmë. Sepse komisioni ndryshe është një komision i rënë, është një i thonë që kemi dy komisione, një komision atë, një komision këtë. Ky është një komision me 15 vetë të kamiratuar kuvendi. Qose ka komision e fshatshe, edhe komisione të marra le të vazhdojnë të ti vazhdojmë një atë te një dhomë atë, një dhomë këtë. Kjo është kush ka më të kohë. Zoti Vasili, faleminderit, por unë si kryetare jam këtu për të respektuar rregulloren dhe për të mos lejuar asnjë votim të palishëm në tentativë për të uzurpuar kontrollin e këtij komisioni nga ana e majorancës. Për procedurat e tjera mund t'i drejtohemi institucioneve të tjera të këtij kuvendi për të marrë masat e caktuara për çdo person që tenton që të bëj veprime antiligjore. Po ja jap fjalën zotit Pendavini, pastaj me që e duan një PS, një PD, pastaj e ka Sajmiri dhe pastaj e ka sekretare. Do t'ju ftoja që ta mbyllim procedurën këtu që të vazhdojmë me pikat e tjera të rendit ditës. Faleminderit kryetare për të qenë racional në fakt. Deputetët e opozitës si duke se kanë dëgjuar zotin Spa, sa mirë bëri konkluzionet. Vërtet ishte një, ashtu siç e falenderoj edhe nën kryetari komisionit, që ishin konkluzione vërtet për pjesën e konfliktit të interesit të drejta. Të vazhdojmë, ai problemi i konfliktit të interesit është zgjidhur që në seancën plenare. Në momentin që ne jemi propozuar për të qenë pjesë e këtij komisioni, të gjithë kemi pasur detyrimin që të nëse kishim konflikt interesi, të vinim e të deklaronim kemi konflikt interesi. Dhe nuk kemi ne, siç e tha dhe zoti Spau, nuk kemi ne ata që vendosim që zonja Vokshi ka konflikt interesi ose s'ka. Zonja Milva ka konflikt interesi ose s'ka, ose zoti Petrit Vasili ka konflikt interesi ose s'ka. Prandaj ne të kalojmë në këtë, të mos dëgjojmë brotshkullat dhe barazit që thonë të caktuar. Fiksa për ata ju përgjigja atë që tha Iliri, atë që tha Iliri, do me thënë, ku të përgjigjen dhe zotit Vasili, për epitetet që përdori këtu, dhe etikën që e munguar që ai gjithmonë e ka, dhe unë i tregj vëmendje, për të pjesë, të lutem procedurë. Dhe për procedurë të kalojmë në pikat e rendit të ditës, të vazhdojmë me miratimin e ekspertëve të komisionit. Faleminderit. Po, se mirë. U faleminderit kryetare, me ledhet sekretarit par, se nuk është se vim ne këtu për mos bërë rendin e ditës. Ne vim këtu po dhe të fryrë se gjithë administratës është në terror, se në punë i linditës në i vend ne, të administratës që të keni për qartë të pjesë. Edhe që të kur thoni, në i silë një këtu që të në thonë, ata shkedet e hana të letrën që mund të këshkujtë dhe nuk e thonë. Ja pa ta themë një një sekundë, se dimë se funksionon këtu. Ashtë të mi pra, e dyta, ne nuk kemi nxjerr as... Po të lutem, o, i lirë se tani... Jo, po mirë, të lutem, pas ta i ta ja pra fjallën. Unë kam qef kështu ndërhy, po nuk të ndërhyra, gjithsesi. E para, kur thoni pjesën e brot shkullave, shikoni ato që realisht thoni ju, se sa më të rënda janë. Tani, sa më të rënda janë, që mënyra se si e ti këtut kryetaren,
e tjerë më radhë, që janë shumë më të rënda. Dakor, pra, po ju intereson troni broçkëllët e Petritit, ndërkohë që harroni se çka kumllash edhe çka shejtanliqe shihni ndaj kryetares. Po ja pra ja djove ti po ora ishit po mirë për kush un flas për ata që kishin me, nuk e kam me. Po, të lutem, zoti Pendavini, të lutem. E dyta, nuk ka rend dite që mund të fut rend dite me të firmos aktin, nuk ka logjik, nuk bën vaki me në vend për të firmos dy fjalë të fusim rend dite. Është konflikt interesi, nuk ka për rend dite konflikt interesi, nuk përshqyrtojmë çështjet personale për gjithë secilin në konflikt interesi. E tjetra është që në rast se nuk ka, po pra. Po se s'quhet rendite ai pikërisht pra. Dhe kjo është për procedurë dhe kjo firmose e deklaratës e konfliktit interesit nuk ka as për diskutim edhe që ju thoni ta shtym se se kemi në rendite. Jo, më ne nuk po mbajmë procedurë këtu nëse ka në njëri apo jo konflikt interesi. Pavarësisht se ne nga të dyja krahët kemi problematika të tilla ose mendojmë që dikush mund të ketë konflikt interesi, kjo është në ndërgjegjen e gjithë secili deputet që ta bëj, sepse për këto drejsh objektes u shtytën kaq të komisionet, se po tani dihen objektet kush janë. Olla, kemi po të kishe në komisionet dhe për shëllqim për domatet, të thoshe, ora, unë këte shëllqim ka konflikt interesi, e du i gërë. Po ne po flasim për sterilizimin këtu. Pra kush të ka të kjo pjesë, kush e ndje vete që do firmuese deklaratën, olla, si që firmuese, ne e dërgdoj zumë kryetarës, dhe nuk kemi pëse bëjmë një dorë debat, si kur ne po ju vëmë para përgjithsisë për në gjë të madhe. Se secili nga ju besoi se ka marrë me atë logjikën e vet, është kaq i madhe, kaq me eksperiencë, si në fushën ligjore, si në fushën dokumentare, si në fushën e gjitha fushat që keni punuar gjatë gjithë jetës, që të ndalloj të mirë nga e të keqja. Dhe është përgjegjësi individuale. Dhe shi, mos ta hidhni ne për një fjalë kur keni qenë parë që i tiketoni kryetarin. Po ta kishim bërë me kaq, nuk ka ne asnjë lloj procedure për të hedhur. Apo po e verifikojmë ne ju në këtë rast. Firmose kush do të firmose të japë Elbanës, edhe kaq vazhdojmë te që gjithë që ora kemi firmose që ne nuk kemi konflikt, edhe ngrem dorën dhe nuk paraqykohemi më nëse kemi firmose të rrugë deklarate. Kaq kish. Faleminderit. Kryetare, të lutem edhe një herë të vazhdojmë me mbledhjen sipas ligjit. Vazhdojmë rendin e ditës, tani kjo çështje e konfliktit të interesit. Tani, besoj që çdo deputet është aq i përgjegjshëm që në momentin e parë që emri i tij është caktuar në seancën dhe është votuar në seancën, është aq i përgjegjshëm që nëse ka pas konflikt interesi e deklaronte dhe nuk pranonte që të ishte pjesë e këtij komisioni. Po pavarësisht kësaj, më lejoni t'ju rikujtoj ju anëtar të komisionit, por edhe publikun, nenin 15 të ligjit për komisionet hetimore, i cili është fillimi i hetimit, ku pika parë e këtij neni është që pas njofjes me objektin e çështjes që do të thotë komisioni nëpërmjet ekspertëve ligjor të zgjedhur nga 2/3 të anëtarëve të komisionit mbledh të dhëna për çështje. Pika dytë, ekspertë ligjor raportojnë gjetjen e tyre me shkrim dhe verbalisht komisionit, si dhe propozon planin e hetimit. Dhe pika tretë, pasi sigurohen të gjitha të dhënat paraprake për çështjet nga ekspertë ligjor, komisioni me vendim të ndërmjetëm miraton planin e hetimeve sipas propozimeve të ekspertëve deri në përfundim të tyre. Ku plani i hetimit mund të ndryshojë dhe gjatë zhvillimit të hetimeve kur dalin prove apo ngjarje të tjera që lidhen me çështjen. Dhe pika 4 është që plani i hetimeve përmban të gjithë hapat procedural, veprimet hetimore që do të ndiqen nga komisioni për hetimin e çështjes, si dhe rrethën e personave që do të merren si dëshmitar ose ekspert sipas rregullave të kodit procedurës penale. Dhe pika e fundit, pika 5, pas miratimit të planit të hetimit, komisioni deklaron zyrtarisht fillimin e hetimeve. Kështu që kryetare, të lutem shumë, fillojmë rendin e ditës, miratojmë ekspertët që të miratojmë planin e hetimit, se ne këtu kemi ardhur për të hetuar dhe nuk kemi ardhur për të bërë deklarata politike boshe. Faleminderit. Nëse kemi bërë deklarata, kanë qenë thjesht për procedurë, juve keni menduar që janë deklarata politike, në ndërkohë që neve, të paktën kjo ana këtej, se s'ka folur asë një qasë për politikë, por nuk është gabim edhe të flasësh politikisht, sepse kemi folur politikisht, për aq kohë sa neve kemi ngritur me kërkesën tonë këtë komision hetimor. Ndaj, as ju si sekretar, duhet merrni
vese kush janë dhe limitet tuaja si sekretar, as në kryetari ka limitet, nuk thash etik, thash limitet në punën tuaj si sekretar. Jo, nuk keni qenë korrekt dhe me atë e hapën dhe ju lutem mos e bëni më. Ajo pika e parë që neve sot e kemi të qartë të gjithë, po besoj dhe ju dhe stafi, është që stafi është në dispozicion të gjithë deputetëve të këtij komisioni, në shërbim të gjithë deputetëve të këtij komisioni, çdo vendim miratohet me vendim të ndërmjetëm apo me vendim final nga deputetët e këtij komisioni. Nëse ju prisni që neve të presim a ekspertët që do i emëroj, që të na bëjnë neve prova planin e punës, jo. Janë emëruar deputetët e këtij komisioni që të bëjnë hetim parlamentar dhe ne jemi të vendosur që ta bëjmë hetimin parlamentar. Pala juaj bëni ç'të doni, po neve do ndjekim procedurën që të brëndshme, pa tjetër, nuk do i shkelim ligjin. Bëjeni juve. Neve, juve bëni çfarë të doni. Neve do ndjekim ligjin. Këtu do miratohen të gjitha, se kush i harton shkresa, se si merren, është tjetër punë. Është punë e brëndshme e çdo grupi. Çdo vendim vjen dhe miratohet këtu në këtë komision. Për te kësaj, asgjë s'duhet të ketë rëndësi për juve. Kush i shkujti, kush nuk i shkujti, vetëm miratohet dhe kalon pastaj për firmë dhe për kundër firmë, që ta marrin vesh të gjithë. E dyta, kjo është e para për të sqaruar. Folëm 2 orë, po mendoj që morëm kohën e durë për të sqaruar ca procedura, qoftë në komision, qoftë administrative, që ca sekretarë mos bëhen super sekretarë, ca nënkryetarë mos marrin mos bëjnë vendim, mos ndërmarrin vendime të paligjshme dhe të hedhin votim kur është një absurditet ligjor që as fillestarët se bëjnë. Dot, po hajde po e kalojmë këtë herë, mos e përsërisni më. Dhe e treta, ju ftoj të gjithë deputetët e majorancës të firmosin deklaratën për konfliktin e interesin, ja ku i kemi, sepse dhe deri më sot, dhe mbledhin e parë na kanë gjykuar, sepse na kanë thënë, ai që është pjesë e procedurës nuk mund gjykoj veten e vetë, për qënë të qetë, është individuale, do ta kemi nesër pas nesër, që ato që deklarojnë në mënyrë të, është i gjithë hetimi shkon bashkë dhe shkon paralelisht. Ato që kanë konflikt interesi të marrin guximin, të thonë, po, më unë kam qënë, unë nuk do marrë pjesë në këto sepse kam qënë pjesë. Firmoseni, sepse pasaj, nëse firmosni në mënyrë të jashtëligjshme, të kundralishme, atëherë do shkoni para institucioneve përkatëse për të gjykuar mëtej nëse ju jeni vërtet dhe keni mashtruar në konfliktin në deklarat, apo jo, kjo ose gjitha. Pra, bëhet që në fillim, ju lutem, sepse na kam paragjykuar, për të hequr paragjykimet, dhe pastaj rast pas rasti mund merrni pjesë apo jo, rast pas rasti zonja ekonomi mund merrni pjesë, mund mos merrni pjesë pastaj në pyetjen e dëshmitarve apo jo, po juve duhet ta firmosni. Nëse refuzoni, nuk doni ta firmosni, refuzoni. Jo, po jo, po shpun, ndryshe, e refuzoni. Në momentin që unë do shikoj që ju firmosni një deklaratë të tillë, sepse dhe unë shikoj media dhe me datën 13/2023, ju keni shkuar në SPA, keni dorëzuar dosjen për check-upin, keni bërë deklarim. Kam shkuar si person në dieni, Milva, po lëre se ke sa gabimi ke. Dhe ke bërë deklarimi për para mediave të gjitha këto. Po, kam bërë, pa me rakë. E unë e firmosa, ti mos u merë me mua, unë e firmosa, dhe të shkoj tek institucionet për kate, firmosin i dhe juve. Atër e kam përgjegjësin, konflikti interesit është përgjegjësi personale. Në qoftë se unë jam duke bërë shkelje, kam bërë shkelje personale. Nëse ndikon në punën e komisionit, nuk është personale, është kolektive dhe është e gjithë. Më vjen keq se ju mund të... Ju jeni e paragjykuar, mbase, jeni e paragjykuar. Ma lërë ta mbaroj atë logjikën që po parashtroj dhe pastaj. Dhe unë them që në këtë rast ka një barazi. Barazia që vjen është ajo informacioni që del nga media. Për personin tim informacionin e medjave, e parashtroi zonja Zhupa, Ina, dhe thotë që ka një situatë të tillë. Edhe për juve, po e parashtroi ju se media sa mos u merr me mua. Po, pra, për një minutë. Tani ka ju jeni juve, ju nuk e gjykoni çështjen time. Dakor, dakor. Jo, e gjykojnë institucionet. Bëni edhe ju siç bëra unë, institucionet përkatëse. Që gjykojnë
konfliktin e interesit janë ato. Juve firmosni. Ju mos më gjykoni mua. Lëre se s'është detyra jote. Patjetër, po nuk është. S'është detyra jote. Firmosni, ke kuptim firmosni. Detyra ime dhe detyra ime. Ke kuptim, jo, s'është detyra jote. Unë firmova dhe shkon tek institucioni që konfliktin firmosni mbledhje për mbledhje. Unë në këtë mbledhje. Po firmosni pra. Për mbledhje për mbledhje. Vër datën e mbledhjes, në çdo mbledhje firmoset konflikti interesit. Në këtë mbledhje vër datën thuaj numrin e mbledhjes, vërrendin rendohet. Jo, nuk është kështu zonja Mita. Jo, nuk është kështu, më vjen keq. Merrni letoni ligjin për gjithë procedurën ose të rishon nga një procedurë. Okej. Refuzon ta firmosësh. Po ti nuk më vendos dot mua si çfarë. Planeti se firmoni ta, unë kundërshtoj ta, edhe juve. Mos dëgjoni një gjë. Konflikti interesit është mbledhje për mbledhje, nuk është në parim, sepse në parim na kanë na ka votuar parlamenti. Qëndrimin dhe qëndrimi është në çdo mbledhje. Parlamenti nuk e ka ditur 15 deklarata që për çdo mbledhje secili nga ne do firmosi konfliktin e interesit. Ndërkohë ne na ka votuar parlamenti dhe për djenin tuaj në vitin 2016 unë nuk kam qenë në Ministrinë e Financave. Unë nuk kam pasur detyrat e zëvendës ministrit tjetër. Unë kam qenë te Ministria e Ekonomisë dhe këto janë procedura të bëra në kohën që kam për 2016-ën, zonja Ekonomi, bëhet fjalë për 2014-2015, vje keq tani. 2014-2015, të dyja këto janë firmosur njëra në mars të 2015-ës, tjetra në dhjetor 2015-ës, për çfarë po flasim? Atë, tash i lutem. Pra, juve vendimi, me sa kuptoj nga zoti Ndreca, vendimi i majorancës është që të mos e firmosi konfliktin e interesit. Më falë, se më duhet një sjarim para se të... Se sa po e tha? Sjarimi për ju aja punë. Sa po e tha, zotë Ndreca? Konflikti interesit, edhe si pas në gjitha vendimeve që ka sjellë Këshilli i Europës, që na të drejtë marim në pjesë në përmbledhje dhe të mbledhje Këshillit të Ministrave dhe në mbledhje të tjera, firmoset për çdo rast. Ti nuk ke një konflikt interesi, sepse këtu kemi ardhur pa konflikt interesi, jemi zgjedhur si persona që përfaqësojmë zgjedhësi, na ka zgjedhur kuvendi. Në këtë rast, as në këtë mbledhje, as kërkush nuk ka një konflikt interesi. Që kështu ajo letra që kërkoni ju të firmosni, është një letër që nuk bën sens në këtë mbledhje. Në momentin kur fillon procesi i hetimit, për çdo rast ne duhet firmosim një konflikt interesi. Të gjithë ne që jemi këtu, nëse kemi një lidhje apo jo me atë çështje. Në parim, asnjëri nga ne nuk ka lidhje me çështjet që po trajtohen, kemi qenë jashtë, se ti je i sigurt që LDKP-ja na i ka parë neve këto kandidaturat e komisionit. Atje do i çojmë momil, pra, kjo që rini qeta do me thonë. Po, por nuk është se nuk është ajo, ne jemi persona. Janë dy procedura, ke konflikt interesi për procedurën e sterilizimit? Po jo. Ke konflikt interesi për procedurën e check-upit? Po jo. Ka shumë ka procedura dhe të procedura për mbajnë njësër ligje, shaktës ligjore, nën ligjore, procedura, implementimi, shkresa, etjere, etjere. Pra, është me procedura, ashtu si kurse është për ligje, dhe brënda futet i gjithë procedura që e hartimit të ligjeve. Dhe në momentin që vjen, diskutohet që në momentin e parë, unë kam parë shumë deklarata që janë publike të deputetve të edhe të opozitës dhe të majorancës, kam firmosur, unë nuk do marrë pjesë në diskutimin e këtij projekt ligji, sepse kam këtë konflikt interesi. Ky është rasti dhe këtu. A keni ju vendonjëri prej jush konflikt interesi? Që tani bëhet kjo? Në procedurën e sterilizimit apo në procedurën e check-upit? Që nga dita parë deri te dita fundit. Po, nuk është kështu. Jo, kështu është Milva, kështu është. Kështu pra, është për çdo mbledhje, nuk është kështu. A ke marr pjesë te grupet e punës për hartimin e njërit koncesion apo jo? Mi pra atë pse keni frikë të firmosni? Zonja kryetare. Edhe njëherë të lutem se duhet përsëris. Kemi 2 orë që humbim kohë për një gjë që s'është fare në renditje. Edhe njëherë përsëris argumentin është çështje individuale e marrëdhënies së deputetit me ligjin për konfliktin për parandalimin e konfliktit interesit. Secili prej deputetëve ka mbi shpatullën e tij përgjegjësinë për të vlerësuar nëse për një çështje apo për një çështje tjetër është apo jo në konflikt interesi. Ne jemi akoma pa një plan hetimor, ne nuk dimë çfarë veprime hetimore do bëjmë. Ne nuk dimë se këtë do pyesim, çfarë aktesh do marrim dhe çfarë do vlerësojmë. E para, e dyta,
ka një renditje në këtë mbledhje. Imponimi juaj për të shtuar. Mos ka lidhje, mos ka lidhje. Kemi diskutuar herë tjetër këto më lutem, ora se sa diskutoni. Ne mund të diskutojmë se ke diskutim të ta mbaroj të lutem se çfarë diskutojmë. Se çfarë diskutojmë? Ne kemi rënë dakord që sot do fillim. Kush dakord? Keni rënë ju me njëri tjetrin, po jo ne. Jo, jo, se çfarë thoni? Se çfarë thoni dhe diskutoni? Unë o zonj kam miratuar proces verbalin, çfarë kemi thënë dhe çfarë kemi shkruar, e miratuam patjetër, nuk thashë se nuk e keni thënë. Por të thonë me, thënë që do të sillim deklaratën herën tjetër për që, po jo pra caktohet lutem. Jo, me edhe një herë. Se çfarë thua ti nuk ka pik vlerë juridike, ka vlerë vërtetësie. Po ka vlerë vërtetësie për tu thënë dhe për tu shkruar për zerbal, po s'ka si vlerë juridike. Vlerë juridike kanë vetëm vendimet e këtij komisioni. Tani nuk u mor asnjë vendim në atë datë. Sot jemi duke marrë vendim për rendin e ditës se ke bllokuar mbledhjen. Pra ke miratuar rendin e pikën e parë. Ke miratuar. Më vjen keq që s'më kuptoni, nuk ka nevojë për të futur në rendin e ditës se thonë që procedurë që e bën gjithë secili. Të mbaroj unë edhe një herë. Ke bllokuar punën e komisionit. Ke treguar, duhet që ke mungesa, po jo më o zoti drejta. Keni dëshmuar sot jo në një rast që keni mungesa në dijenin. Sipas te po, patjetër. Jo vetëm kaq, sipas te ka shumë tjera probleme. Po shqyrë jemi aty ku je ti e unë jam këtu. Prandaj jemi në pozicion të ndryshëm. Unë jam që ti tregoj gjithë ti komisioni dhe publikut kush është ligji dhe si zbatohet. Ndërprerja e kolegut është hyrje etike. Mos më ndërprit. Opinionet e mia nuk më imponohen dot me opinionet e mia. Opinionet e mia vlerësohen nga ti kush. Jo, po thua sakt dhe do të ndërpres ajo që nuk e thua sakt. Se çfarë mund ta përsërisësh është përgjegjësia ime jo juaja. Lutem qendrimin e majorantës rreth deklaratës. Lutem që vazhdojmë. Se ke marrë 10 herë fjalën. Patjetër, sa ka marrë të tjerë 10 herë. Qëndrimin e majorancës për konfliktin e interesit, kaq dhe vazhdojmë. Po shpjegoj pra. Po pra, ecim. Shpjegimin e bëra sikur ti ishe këtu. Ai ishte këtu. Qëndrimi e majorancës, jo. Po dhe në votë në mënyrë palishme, në skeletin të rregullore, tani. Qëndrimi i majorancës, do i firmosni deklaratat apo jo? Miratimin e këtij prozerbali rendi ditës, pra fal, jo prozerbalin, rendin e ditës. Ne nuk e kemi në renditë këtë. Nuk e kemi në rendit e këtë. Ecim me rendin e ditës, po ja përsëris disa herë, nëse doni të punoni. Nëse doni të bëni diskutime, të jeni të sigurt që ne kemi gjithë durimin për t'ju dëgjuar gjithë dhe në fund për të marrë vendimet tona si majorancë në këtë komision. Ju mund vijoni deri nesër, ne deri nesër do vijojmë kështu dhe do vijojmë me rendin e ditës. Detyra ime është që të siguroj që punimet e këtij komisioni të mos paragjykohen. Mos ju gënjeni mendja. Ne duhet gjithë të jemi të pastër para publikut. Mos ju gënjeni mendja se flisni shumë. Edhe merrni radhë nga 10 herë për një argument që e përsërisni, do na intimidoni e do na ndryshoni qëndrimin. Ne kemi durimin deri nesër mëngjes nëse doni, mos punoni, dakor, ju keni kërkuar komisionin. Unë mendoj që duke qenë se jeni kërkuar se duhet komisionin, duhet punojmë. Nëse doni punoni, do punojmë ashtu siç duhet. Jo me ato votimet që bën ti herë. Jo, kjo është opinioni yt, po çfarë opinioni i majorancës të komisionit është? Jo, nuk eci me opinione, këtu eci me zbatime ligjore. Ke ligj, zbatohet ligje. Opinioni shprehur me vot. Ti procesin e votimit nuk e merr dot, vjen keq. Në këtë komision e kam unë. Nuk ka as vlerë juridike. Në komision tjetër e keni ju. As i imi individualisht nuk ka as vlerë juridike. Zbatohet ligje. Në momentin kur komisioni merr vendim, atëherë ka vlerë juridike. Ne jemi të durueshëm deri kur të jilni gjëra për votim. Faleminderit. Çfarë të jetë për votim? Cilën të jetë në votim? Se nuk bët një... Ju hodhët në votim, ju nuk bët kë propozim. Në ju e hodhët në votim organ, direkt. Në gjdo organ kolegjal. As propozim, zdim që hodhët. Në gjdo organ kolegjal që funksionon në Republikën e Shqipërisë, gjëja e parë që bëhet në një mbledhje është miratimi rendit ditës. Akoma se kemi miratuar, po merreni me lafe, duke tentuar të impononi për një gjë që ne vlerësojmë vetë dhe marrim vendimet tona, po është në gol. Miratojmë rendin e ditës së parë. Zona Gjergj. Zona kryetare, më sa duket qartë, gjithë anëtarët e komisionit të majorancës e kanë të qartë qëndrimin e vetë që nuk duan të afirmosin konfliktin e interese. Për një arsye apo një tjetër, për një arsye madhore politike, natyrisht edhe për të penguar këto hetim, pra të presim ne, bëhet plani hetimor, pastaj të afirmosim hap pas hapi, është dukshëm qartë që zotrinjt, anëtarët e komisionit, kanë konflikt të pasur interese dhe s'duan të afirmosin. Nëse ne
do të presin të presin vendimin e tyre. Po pra, ta hedhin vetë votim, tu s'ka procedurë, ndërkohë që flasin për zbatimin e rregullores funksionimit komisionit dhe të ligjit të miratuar një anshëm për komisionet hetimore, zotrit hedhin vetë votim e shkelin këtë ligj, këtë rregullore me dy këmbët. Atëherë zotrin janë të qartë, dukshëm s'duan ta firmosin, të vazhdojnë punën, sepse më sa duket këta kanë një qëllim të vetëm, thjesht pengimin e punës për hetimin e thellë të koncesionit të sterilizimit dhe check-up-in, për të cilën tashmë janë të zhytur deri aty. Faleminderit. Zonja Zhupa. Zonja kryetare, me sa kuptuam qartësisht nga diskutimet, kemi dy konkluzione që sapo i tha dhe në kryetari. Në kryetari e tha qartësisht që ajo që themi me gojë nuk ka ndonjë vlerë juridike, pra ata duan të thonë që ne nuk kemi konflikt interesi me gojë, por nuk kanë guxim ta firmosin atë me shkresë sepse ajo ka vlerë juridike. Ndërkohë të gjithë antarët e komisionit të hetimor të Partisë Socialiste, me sa duket edhe për të mbrojtur kolegët, kanë vendosur që mos ta firmosin konfliktin e interesit. Kjo në fakt do të jetë një mangësi shumë e madhe e komisionit, që do të vërë në dyshim edhe objektivitetin, panshmërin dhe ruajtjen e informacioneve që do të vinë këtu dhe mënyrën e trajtimit të tyre, por është një mënyrë që ka zgjedhur majoranca për të minuar punën e këtij komisioni hetimor, sepse bëhet fjalë për hertimin e 400 milion euro që janë abuzuar nga buxheti i shtetit, janë në xhepa të panjohur, ende sot një pjesë janë e hetim dhe një pjesë akoma duhet të futen e hetim. Këta veprojnë edhe këtu si një grup i strukturuar kriminal, ku mbrojnë njëri tjetrin, edhe ata që nuk kanë konflikt interesi, nuk pranojnë që të firmosin deklaratën e konflikt interesit për të mbrojtur shokët. Kjo është cilja që po bëni këtu. Unë ftoj ata antarë të cilët nuk kanë konflikt interesi që ta firmosin dhe që të vazhdojnë. Ju zotin drejta mund ta dini vetë shkeljet që keni bërë, por ligji është i barabartë për gjithë dhe ligji është një lloj, si për ne, si për ju. Dhe në zbatim të ligjit, edhe si juris, ju duhet kishit qenë i pari që ta firmosit. Por unë e thash juve si ju lë halli që keni, kështu që juristi te kalohet nga njeriu që do të shpëtojë nga halli i vet. Faleminderit. Zonja Pitushi. Faleminderit kryetare. M'fal, ku e ke? Për çfarë masa? Cila është masa? Cila është masa? Cila është masa? Mas mund merret për votimin që juve u munduat ta uzurponi, mas po, dhe unë do e çoj që në informacionin tuaj, unë do e çoj tek sekretariati i etikës dhe i procedurave, një ankesë, sepse majoranca u tentoi që të uzurponte punimet. Mendoj hedh votime pa në shkelje procedure totale. Ai është opinion sigurt se tha edhe, ai tha opinion. Ju vërtetoni që kjo nuk është punë, kjo që neve po hetojmë nuk është organizat kriminale, sepse është organizat kriminale. Është vepruar si organizat kriminale për të vjedhur. Është Jo, unë kam që kërkesën, nuk e paraqyjoj, më e gjykoj. Jo, unë do hetoj, unë s'kam fare konflikt interesi, sepse unë kam bër si grup parlamentar, pa tjetër më, unë ta kam thonë, unë bazuar, po kjo ka dalë konkluzion, sepse ka thonë shpaku, ke në burg njërës, do t'a bëj transparente, dhe ka edhe më shumë se sa ka hetuar, po ti tani mos më ndër, ti tani ke në burg sa veta për sterilizimin, i ke me mas ndalimi. Ja, është përfunduar një pjesë e hetimit, disa janë në burg, disa jo, e ka çu për herë të dytë 700 fashiku, i tha Ilir Beqa, që nuk pagoi atë 10 milionshin për të marrë atë fashikujt e vet, se e di që do kaloj me shpërdorim detyre. Tani, hajde bëjmë punën tonë. Nëse juve refuzoni të firmosni konfliktin e interesit, frika ime si kryetare është që neve si komision do
para gjykohemi në punën ton, sepse ka shumë, ka marrë me dhjetra mesazhe tani që neve flasim, që thonë, nuk mund të hetojnë vetën, atër juve firmosni, kemi regull, nuk të imbajmë neve këtu, doja qojmë institucionin, Të në këtë komision jemi gjithë bashkë, regullat i vendosim gjithë bashkë, që të kemi besim, sepse ju mund të prishni provat, ju mund mos e toni si duhet, ju mund të orientoni debatin jo si shduhet, jo juve kam në përgjithësi, pse, sepse keni qënë pjesë mbasa, atër e filloj me këto, dhe vazhdoj ma shumë si shduhet, po Mirela, në faktë se të avonova. Dhe preferoj që mos të ndërpritem më, faktikisht ne kemi qenë edhe në komisionin e shëndetësisë bashkë dhe ju kam pasur kryetare dhe më vjen keq që vazhdon e njëjta procedurë që të ndërpritemi, mos të dëgjohemi. Në një falë mënyre ka edhe një dhunë për të firmosur një proces verbal. Një deklarat. E pare dhunë, më shkërkes. Ne nuk e kemi në rendin e ditës. Këtë. E dyta. Derisa ne jemi pjesë e këti komisioni, ne kemi pranuar dhe në vetvete ne nuk kemi asnjë konflikt interesi përsa i përket ngritjes e këti komisioni hetimor. I referohem asaj çfarë ju tha pak më parë, që deputeti para se të futet në një projekt ligj, nëse ka konflikt interesi, në shkruan një deklarat. I bie që ai deputet si pas asaj që ju po kërkoni me dhunë, i bie që ai deputet mos marrë pjesë fare në asnjë lloj ligji. Ju duket dhunë një procedurë normale, por refuzoni një procedurë normale. Jo, nuk refuzoj, jam e gatshme ta firmos, por hap pas hapi të njihemi me çfar ka në gjithë procesin e hetimit, të filloj procedura dhe aty ku unë flas për veten time do kem një konflikt interesi, do nënshkruaj deklaratën dhe do dal nga komisioni. Prandaj janë edhe komisionet dhe antarët zvendësues. Del personi që ka konflikt interesi dhe zëvendësohet. Nuk kemi një ligj, kemi një tërësi ligjesh, kemi një procedurë të tërë. Po i bie që një deputet mos të marrë pjesë fare në asnjë lloj ligji. Nëse ka konflikt interesi, patjetër të rriqet që fillimi bën der komisionet. Kaç po themi edhe në shkollës deputet. Ne kemi bërë dhe një procedurë pune, kemi qënë diku drejtus, kemi qënë diku ekonomist, flasë për vete në time, kemi qënë punonjës diku. Prandaj, dhe ne nuk e dim, ta njemi me procedurën, dhe hap pas hapi, ne të nëshkruajmë konfliktin e interesit. Dhe ju lutem, që ne dhe të pregatitemi, përsa i përket, qëfar ju për nga kërkoni me dhunë këtu, të vazhdojmë me rendin e ditës, të miratojmë ekspertët e komisionit, miratimin e kërkesës për informacion dhe caktimin e mbledhjes pasardhëse. Të lutem, sepse do vazhdojmë në një rend pa fund dhe... Ska që vendosim ca pika mbi sot dhe pastaj të ecim, po edhe të sqarojmë ca gjëra, jo e ka zoti Vasile. Po jemi të gjithë dakord, pra që të hedhim në votim nëse ne do të jemi për vazhdimin me rendin e ditës, apo me atë çfarë ju keni parashtruar në fillim të mbledhjes. Ta hedhim në votim, unë jam për hedhjen votim. Për deklaratën? Unë jam për hedhjen votim që të vazhdojmë me procesin me rendin e ditës, ose me atë çfarë ju keni parashtruar në fillim. Kjo është procedurë, po është procedurë pa fund. Sepse ne jemi dakord, Vasili, zoti Mziu, dhe nëse jeni dakord të mbyllim procedurën. Çdo hap gjatë komisionit hetimor. Kurse ju jeni dakord që ta bëjmë tani, o e fusim në një rendite, o vazhdojmë me rendin që kemi tani. Dakord. Po, zoti Vasili, zoti Mziu, edhe zonja Bilali, dhe besoj e mbyllim për procedurë. Unë mendoj që në këtë fazë në cilën kemi hyrë, gjë vetëm që mund të bëhet e para, propozoj që ju si kryetare komisionit të drejtoheni zyrtarisht pa të diskutim sekretariatit për procedurat, pasi këtu është aplikuar procedura e vetë votimit, është një procedura më paligjshme që ka ndodhur më herë. Gjithashtu njoftohet kryetari kuvendit dhe njoftohet seanca plenare që ka miratuar komisioni. Pasi ky standard është që nuk është thjesht i paligjshëm, por ky do të thotë çarjen dhe azhësimin de facto, po dhe de jure të komisionit. Sa takon deklaratës konfliktit interesit, për shumë e qartë që opinioni, qëndrimi në këtë pikë është shumë i qartë që
Nuk ka vullnet për ta bërë këtë gjë. Është shumë e qartë edhe që deklarata e fragmentuar sipas çështjes për katse e tjera tjera është një mënyrë për të ikur nga problemi, sepse në fund të fundit në finale do miratohet një raport integral, që do ketë gjitha gjetjet brenda. Kështu që nuk është se do të miratohet vetëm ai hetimi i një çështje të caktuar. Megjithatë, kjo është çështje vullneti politik. Në këtë rast, minimumi i korrektesë ligjore do thotë që njerëz të zhveshur nga asnjë lloj ngarkese tjetër kanë hetuar, cili do të qoftë ka qenë rezultati, mund të bëjmë dakord, mund mos bëjmë dakord, nuk ka rëndësi, por objektiviteti i dy palëve sipas këndvështrimeve ka qenë. Kjo e kompromenton këtë gjë, por në fund fundit përgjigjen e ka zgjedhur vetë majoranca këtë punë, do shpjegohet vetë opinionit publik, do thotë ne patëm sikletë, u druajtëm, nuk e miratuam. Nuk qëmë dakord ta miratonim këtë gjë, me këtë do letë shpjegohen vetëm opinionit publik. Fund fund, çdo qytetar do i pyes, po që kishit ju që se firmoset të deklaratën që s'kishit nëjë problem? Edhe kjo është kështu që edhe kjo që zgjedhet në këtë mënyrë. Dhe besoj që është në këtë moment e ti miratojmë ekspertët, paktën ndërkohë të javët rrugë kërkesa për informacion dhe ande i për këtej, sepse sigurisht në kryetari u shprej shumë qartë që janë të gatshëm të vazhdojnë këtë histori pambarimisht, sepse është qartë që s'duam të tëtoj. Ne duam të tëtoj. Kështu që të ta hapim këtë gjë, raportet, thash, këto tre kërkesa lidhur me vetë votimin, për këtë duhet mbajtur një qëndrim shumë i prerë, në mënyrë absolute, është një turp që asë shparë dhe asë keni për ta gjetur gjikundi, asë sot, asë më përpara, dhe ndërkohë ecim me këtë gjë. Ky është propozimi. Faleminderit. Zoti Mziu. Po, zonja kryetare, edhe dita sot me si një javë më parë, ka një strategji të mirëfillt të majorancës, ashtu siç operoi edhe në 5-6 muaj për ta penguar hetimin të këto konxhensione në sistemin e shëndetësisë. E njëjta gjë ndodhi javën e kaluar, por ndodhë dhe sot, nuk merën me thelbin, aq me te për që ne bëm miratimin e një programi makro, sepse dhe koha në dispozicion është shumë vogël, sepse dhe informacionet janë shumë të nevojshme, dhe në agendën e mbledhjes kaluar dhe në program u përsaktuan dhe afatet kohore, pra është thotë që ne duhet merën me thelbin, me hetimin e qështës për cilën ne jemi mbledhur ose është ngritur komisioni e votuar, me votat e majorancës dhe të opozitës. Më duket pak qesharake kur fillojmë edhe tregojmë se çfarë gradash duhet ketë sekretari, pavarësisht kolegut, po themi aq më tepër që ne kemi një dubël sepse kemi një sekretari që merret thjesht me menaxhimin e shkresave, pasi është kryetari dhe nënkryetari në mungesë që luan rolin e drejtimit të mbledhjes. Merremi pastaj me pjesën e deklaratës në cilën edhe radhës kaluar, edhe për ngritjen e komisioneve ushtin ko, edhe marja deklaratës ushtin ko, pra për mbledhjen e sotme. Kështu që unë më duket absurde dhe do të kërkoja nga kolegët që të jemi pak më korrekt, duhet që ta vlerësojmë gjithsesi ta vlerësoj rolin e tij dhe në fakt më vjen keq për disa persona të cilët kanë një personalitet në historikun e tyre, se s'duhet fyja s'kën, po themi, po në aspektin e komisioneve hetimore, apo komisioneve tjera që janë ngritur, pra nuk i shkon një kolegu për të luajtur rolin e zhurmusit, për të hëngër kohë, për të krijuar barriera. Qëllimi kryesor është për të hetuar. Nëse ka konstatuar probleme, ne thjesht bëjmë konstatimin, bëjmë raportin përfundimtar, ftojmë dëshmitar dhe nuk jemi ne, po themi ato që do ta shpëtojmë të keqen apo do ta bëjmë të keqen në këtë komision. Kështu që do të dëshironja që ju zonja kryetare të vazhdoni me procedurën, edhe përsa për këtë deklaratës unë e di që janë specifike në çdo komision që ne kemi shkuar, kemi plotësuar në deklaratë konflikti interesi, ashtu siç është dhe komisioni i timsit i cili ka një më shumë, pra komisioni i sigurisë që merr dhe një certifikat sigurie, pra dhe aty nuk mund të thot një kolegë juni që nuk ka nevoj për të patur një certifikat sigurie. Pra, deklarata e konfliktit interesit është thjesht një gjë normale dhe gjithse cili besoj që duhet ta bëjmë. Edhe nëse ne do ta shtynim për javës tjetër çfarë problemi do të kishte. Dhe fundit do të dëshironja që mbledhjet të mos kishin një përplasje si sot,
ku janë disa komisione, po themi, brenda kohës, kujtoj që komisioni tjetër i sistemit TIMS, edhe për shkak të konflikti është tin kohë dhe është bërë pas drege, pra në orën 3, njëtën gjëtë du të bëjmë dhe ne. Dhe që të mos i kthehemi në çdo mbledhje, sa e mblidhemi që të përcaktojmë kush do të jetë rendi ditës dhe kush do të jetë orari, unë them që du të përcaktojmë bje fjala, do mblidhemi 2 herë në javë, 3 herë në javë, do mblidhemi këtët ditë dhe këtët dytë, dhe thjesht pastaj mund të lëvizim me orarin, kur komisioni nëse bimi dakord mund të shtynjet apo mund të afrohet, por mund të përdorim dhe orët e pas drekës për të vazhdojmë më tej. Kështu që kjo është mendimim dhe shpresojmë që të vazhdoj e suria normale e funksionimit të këti komisioni. Dakord, faleminderit. Do mundohemi në vijim që t'i rakordojmë dhe oraret me komisionet e tjera, që të mos pengojmë dhe punën e komisioneve parlamentare të përhershme. Zonja Bilali? U krijua sot, kryetari ju thot, disa gjëra do t'i sqarojmë edhe në mbledhjen e parë dhe në sot, që t'i sqarojmë sot që të vijojmë në tutje. Unë jam shumë dakord me këtë parim, që disa gjëra duhen thënë që në fillim, për dy palët që të vijojmë tutje pa probleme. Është një precedent për mua personalisht i pa tolerushëm, akoma më dridhën duart, e nisi zoti Vasili me një, prap me një sinonim, unë e nisa për humorat të show tjetër, por ne nuk kemi asë një lidhe me atë show tjetër përsaj për këtë fjalori që përdorim jonë këtë komision, asë në seancë parlamentare, asë kudo në zyrat e këti kuvëndit. Unë tani po flasë personalisht. E nisi parë zoti Vasili, e vazhdoj kolegu duke tentuar të paralizon të situatën, e vazhdoj zonja Zhupa, grupi strukturar kriminal. Unë, personalisht, krahasim, unë për veten time, përfaqësoj veten time, unë nuk po sillem si antare e një grupi strukturar, unë, kur thua grup, më bën sinonimin e një antare të një grupi strukturar kriminal. Unë jam doktore shkencash, kam ardhë në këtë komision për të përfaqësu partinë socialiste, ju dëgjoj gjithë me vëmendje dhe kryetare. Është okej ti në një show. Është okej ti në një show, vetëm mos e marrë seriozisht punën e komisionit apo jo. Se ju e bë krahasimin dhe neve nuk reaguam, se tham opinioni juaj i lirë, ju kështu e konsiderone. Patjetër. Nuk i bëjmë dot opinioni, i gjithë opinioni. Sa etikës nga ana juaj, se ju të keni kuptuar se kemi seriozisht ndjen keq. Ju e drejtoni këtë komision. Patjetër, dhe neve nuk ndërhyjmë, ju lejo. Unë e kërkoj nga ju, nuk po sugjeroj, nuk po jap mendimin tim, tani unë po kërkoj është opinioni juaj. Jo, s'po jap asnjë opinion. Unë po kërkoj nga ju, si drejtuese e këtij komisioni, që sot të vendosni një standard për të gjithë ne. Nuk po them asnjë rast të qartë, po. Kodi etikës i ka qartë. Që në vijim e tutje, këto epitete, këto krahasime, për asnjërin nga palët, që të jemi shumë qartë. Faleminderit. Vetëm një fjali për zonjën Bilal. Tani dua të sqaroj që si që i di doktore shkencave jam edhe unë, por ju po silleni si grup i strukturuar kriminal. Fjala si është krahasim me qasjen tuaj që keni këtu për të mbrojtur njëri tjetrin, konfliktin e interesit për njëri tjetrin dhe për të mos zbatuar ligjin. Sepse grupi strukturuar kriminal është në fakt ai grup që ka dhënë këto koncensione dhe që ka kokën e vet Edi Rama. Ati grupit i drejtohen, por ju mos u sillni si ata për të mbrojtur një tjetrin. Dhe këtë krahasim do ta keni gjithmonë. Jo, absolutisht jo. Këtë krahasim do ta keni gjithmonë për aq kohë sa do të shkeni ligjin, nuk do zbatoni ligjin dhe do mundoheni që të mbroni njëri tjetrin. Ato që hajnë kumlla dhe darda. Fix si grupi strukturuar kriminal. Këtu do jetojmë gjithë, edhe ato që kanë ngrënë kumlla, edhe ato që kanë ngrënë darda, edhe ato që kanë ngrënë mandarina, për shembull, në këtë rastin konkret, se e ka thënë vetë kryeministri, ose po e themi neva. Mandarinat në nxori kryeministri, se si dinim, kështu që ato kanë funksionuar si grup kriminal. Juve ju lutem mos u bëni mburoj, sepse nëse bëheni mburoj aty korrupsioni, abuzimi, veprimeve të këtij grupi të strukturuar nëse juve dini mburoj e këtij grupi të strukturuar kriminal, atëherë ju bëni pal, pra mos u bëni pal, e kam shtruar unë dorën e bashkëpunimit që ditën e parë, mos e mbroni korrupsionin, hajt bëhemi bashk.
sepse dhe juve keni për detyr, për detyr dhe ndaj votuesve tuaj, që të bëjmë transparencë. Të bëjmë transparencë, të bëjmë hetim, hetim serios parlamentar, hetim serios parlamentar, mos mbroni asnjërin prej atyre, sepse është kriminale të vjedhësh paratë e shëndetësisë, sepse kanë kosto jo vetëm financiare, por mos e shumti shëndetësore dhe jete. Jo, jo, morale, se s'kan morale ato që kanë vjedhur këtu, jo, as po shkoj fare tek morale, mondi se do jetë në vot, lutem, mondi, lutem se. Jo, jo, po se do fus këtë çështjen, me qënë se... Jo, si? Po, le replikën e thamë pra tani, nëse ju mbroni grupin e strukturuar kriminal, atëherë edhe juve bëheni palë me krimin, është e qartë kjo, ju të keni rastin tani të dëshmoni që nuk jeni, dhe këtu do të dëshmoni që nuk jeni palë, ju nuk mbroni korupcionin, ju nuk mbroni shpërdorimin e detyrës, ju nuk mbroni abuzimin. Këto duhet juve, e keni në dorë ju tani që të mos bëheni palë me ato që funksionon si grupi strukturuar kriminal. 200 milion euro shpërdorim në këto dy koncesione, 200 milion. Nëse ti je i qetë për këto, unë nuk jam i qetë, sepse ka me vjetra dhe mira i qytetarë që nuk mund të bëjnë operacionet, sepse i kanë vjedhur ky grupi që po imbroni juve. Zoti Vasili, vetëm një fjalit, lutem dhe vazhdoj. Gjallim, një fjalit vetëm. Falë që kam gjova një dytër herë që gjova etika jo anë i për këtej. Po lejeni këtë komedi, po kryeministri juaj e me gjithë në kryetarë parlamenti, ju i merojnë thonë palaco, shajnë opozitët. Edhe... Këtë mos përmëndim, mos përmëndim kreministrin. Edhe s'kanë gudzuar, kapin gojën fare. E kanë dhe njërë jashuta në njërë, si dele kanë dhe njërë. Edhe hije dhe kanë frikë. A, më rrini atje. Edhe hije dhe kanë frikë. Edhe kanë popullit joj, i ngretë, jos i ngretë e rrini atje për aftasi për etik. A, i këmi gjithë etikën tuaj. Më falë, mos përmënd kreministrin? Mos përmend kreministrin, pa ai ka dhënë okay, ka miratuar gjitha këto. Si mos ta përmendim? Ai është koka e grupi strukturuar, ai është koka e grupi strukturuar dhe ne do e dëshmojmë këtu dhe në këtë komision, do e dëshmojmë. Kështu që mos keni frikë juve. Edi Rama do thirret dëshmitar, Edi Ramën do e dëgjoj sot, do e dëgjoj nesër, do e dëgjoj çdo ditë sepse ai është ai pas këtyre koncesioneve. Kështu që atëherë ju lutem. Jo, kemi marrë detyrën dhe do ta çojmë deri në fund me seriozitet. Të jeni të sigurt për këtë. Atëherë ju lutem për një ndryshim zoti Vasile. Atëherë në rendin, me që se duan të fusim në rendin e ditës, a jeni dakord që të fusim në rendin e ditës si pikë e parë deklarimin e konfliktit interesit, apo jo, do të hedhë në votim, zotin Dreca, do hedhë unë në votim, jo juve në votim. Jeni dakord që të fusim si pikë të parë të rendit të ditës firmosin e deklaratës e konfliktit e interesit pa varsi se s'ka nevoj për këto? Kush është dakord? Kush është pro? 7 pro. Kush është kundër? 8 kundër. Pra, majoranca refuzon futjen në rendin e ditës të deklarimit, të firmosjes të deklarimit për konfliktin e interesit. E keni tashmë të qartë se çfarë hetimi janë të përgatitur për të bërë për këto dy koncesione që vlejnë 200 milion euro. Tani, me qënë se këto e hodhëm në vot dhe majoranca e refuzoi deklarimin, gjithsesi të gjithë antarët, po ju bëjmë dije për publikun që të gjithë antarët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe të opozitës, pra Partisë së Lirisë, kemi firmosur deklaratën për konfliktin e interesit. Majoranca refuzon ta bëj këtë gjë. Kalojmë tani në pikën e dytë të rendit të ditës, që është miratimi
i ekspertëve të komisionit. Kjo i referohet nenit përkatës që saktëson që ekspertët ligjor zgjidhen me 2/3 të antarëve të komisionit dhe kanë për detyrë të sigurojnë mbledhjen e të dhënave para prake për çështjen. Mbas mbledhjes ekspertët raportojnë gjetjen e tyre para komisionit dhe propozojnë plan hetimi. Atëherë, nga ana e deputetëve të opozitës kemi dy kandidatura që shpresojmë që ti miratojmë. Unë do doja të miratonim en blok të katër ekspertët pa hyrë fare në diskutime, sepse të gjithë jam e sigurt janë persona profesionist që kanë një background të caktuar të përshtatshëm për të mbështetur grupet parlamentare në këtë komision. Ne do kemi propozuar zotin Franci Nuri. Franci Nuri. Dhe zonjën Meri Lika. Franci është jurist, avokat, ndërkohë që zonja Meri Lika është audituese ligjore, besoj e njihni. Jo, s'është ka ardhur asnjëherë kandidaturë, nuk ka asnjë konflikt interesi nga ana e majorancës. Bledar Skënderi, avokat, dhe Ermir Betja, janë dy emra që propozojmë ne. Të dy janë avokat. Okej. Okay. Atëherë e hedhim në vot. Unë mendoj që ta kalojmë në blok. Jemi dakord të gjithë? Jemi dakord të gjithë? Atëherë është kundër dikush? Abstenim nuk ka. Atëherë miratohet me të gjitha votat. Kandidaturat e ekspertëve të komisionit, besoj që edhe mendimin e sekretarit, edhe të sekretarisë, mund ndjekim procedurat tani për të se si mund të atashohen pranë komisionit. Ndërkohë që pika e tretë e rendit të ditës, që unë e kam vënë në dieni zotin Dreca, i kam thënë që nuk është vetëm kjo, do me thënë vetëm emërimi ekspertëve ligjor, por kemi edhe kërkesat për informacion nga ana e opozitës, dhe kjo bazuar në nenin 13.5 e ligjit për komisionet hetimore të ndryshuar, i cili thot që kërkesat për pyetjen e dëshmitarëve ose marjen e provave të tjera, pasi ka filluar shqyrtimi, mund të ngrihen nga çdo antar komisionit dhe pranohen me vendim të ndërmjetëm të komisionit. Hetimi fillon me marjen e provave të kërkuara nga grupi nismëtar i komisionit, pra fillon me kërkesat për informacion për prova të ndryshme nga grupi parlamentari opozitës që e ka iniciuar këtë nismë dhe pastaj vijon edhe me kërkesat për informacion nga grupi tjetër që është jo nismëtar, pra nga ana e deputetëve të majorancës. Ne si deputet kemi përgatitur, i kemi të gatshme, kemi 12 shkresa që ne do donim që ti dërgoni me një herë, pa humbur kohë, sepse humbëm kohën javën që shkoj. Ju mirë kuptuam që ishit në zonë dhe ishit duke punuar pran elektoratit tuaj. Ne do donim që neve sot të lexojmë shkresat, i miratojmë me vetim të ndërmjetëm, si kurse ligji e përcakton, dhe të kalojmë shkresat e para. Dhe neve jemi në të gatshëm që nesër pas nesër, kur të caktojmë herën tjetër, të diskutojmë edhe shkresat të tjera, se ne jo të gjitha i kemi përgatitur, po dhe shkresat për kërkesa që keni edhe deputetët e Partisë Socialiste në këtë komision. Jemi dakord të vijojmë me këtë? Jo, ashtu si që unë ja u thash edhe në komunikimin informal e ndëruar zënja kryetare, referuar në 15 të ligjit për komisionet timore, kërkeset për mediacion para prak, po flasë për kërkeset para prake, bëhet nga komisionin në përmjet ekspertëve ligjorë. Pra, pas njohës me objektin e qështjes, si që miratuam pra ekspertët, komisioni në përmjet ekspertit ligjor të zgjedhur me 2/3 të antarëve të komisionit, mbledh të dhëna për çështjen. Të dhënat mund të jenë informacione zyrtare dhe jo zyrtare, por që njihen publikisht. Pra, në këtë fazë të procesit, janë ekspertët ligjor që do mbledhin të dhëna para prake publike ose jo, të cilët
të cilët ndihmojnë ekspertët për të bërë planin e hetimit, miratohet plani i hetimit dhe pastaj neni 13 që ju përmendët ka të bëjë me faktin që mbasi fillon hetimi nga komisioni, çdo antar i këtij komisioni mund të kërkojë prova dëshmitar apo prova llojeve tjera për të shqyrtuar jashtë asaj që është përcaktuar në planin e hetimit. Kështu që unë mendoj që këto kërkesa që keni bërë paraprakisht duhet t'ia jepni ekspert ligjor, të cilët mund bëjnë edhe kërkesat. Tani mund marr ekspert dhe mund mos marr ekspert. Tani të mirë më fal, po, vazhdoje deri në fund. Ta mbaroj qëndrimin tim siç ne kështu e kuptojmë. Po pse ndryhyn? Pse ndryhyn? Ja, një sekund, dakord, sepse e dinim që do vinte këtu, e dinim skenarin. Ta çoj deri në fund, e dinim këtë skenar, po. Ekspertët ligjor, ne jo pa qëllimi caktuam, sepse zbatuam një nen të ligjit që thot janë ekspertët ato që bëjnë planin e hetimit. Dhe po, dakord. Pra, e propozoj. Po, pra, dakord. Dakord. Mos u merr mbas i fjalë, e mora vesh. A mund mos më ndërpresësh? Po nuk themur çfarë thotë ti, mor vllaç. Po çe ke këtë gishtin që më drejto gishtin, mo zotëri, edhe këto lutje durësh. Ju lutem, ta dëgjojmë deri në fund se e dinim këtë skenar, që do na pengonin për marrjen e provave. A thua sigur më impresionon me televizorin e duar. E dinim skenarin që do na pengonin për marrjen e provave. Nëse je mërzitur mund t'ikësh. Zoti Vasili, lutem. Me që si mërzitur, lutem. Le ta lëm. Këtu isha. Zoti Vasili, le ta lëm të shkoj deri në fund se dinim këtë skenar të pengimit. Tani të vijoj, ta dëgjojmë deri në fund. Nëse ju keni nevojë për ekspertët që t'ju hartojnë shkresat, ne i kemi gati shkresat. Ekspertët do vazhdojnë në vijim. Nëse ju mendoni që eksperti do vit mi api mua, të mësoj mua se çfarë do bëjnë në një komision e keni gabim. Nëse juve keni bërë këtë ligj, merrni për veten tuaj. Po jo pra do më imponosh mua. Po ke 2 orë duke mban dot mikrofonin. Do më imponosh mua. Jo, më nuk ti imponohem, po them ju e zgjidhni vetë si e bëni punën tuaj. Neve e zgjidhim vetë se si e bëjmë punën tonë. Në fund marrim vendim. Në fund do marrim vendim. Do marrim vendim patjetër. Tani ajo që po them një herë tjetër është që ekspertët bëjnë hetimin, le të themi, mbledhin informacioni para. Pra ku bën pjesë dhe këto që po thoni, pra edhe këto kërkesa që kemi bërë, mund t'i jepni ekspertëve, ekspertët mund t'i fusin në ato kërkesa që kanë plan për të bërë. Bëjnë një plan hetimi, miratojnë planin, ecë përpara. Kjo është procedura e përcaktuar nga ligji. Kështu që në këtë fazë procedurale ne nuk jemi dakord me pikën 3 të kërkesave për informacion të bën në këtë moment procedural dhe për rëdhoi vota jonë është kundër kur ju ta hidhni në votim nëse keni plan edinim, për ta hedhur votim. Po, e dini, prisa ku ta hedhun në votim, nuk mos, okay, ti e deklarove votën, e dinim këtë. Dinim edhe skenarin, po neve do vijojmë, vazhdo Ina, lutem. Po, e dinim. Mos kujtoni se jemi pa përgatitur, jemi krejt lezushëm, fiks. Po. Nuk ka asnjë. Të vazhdoj unë, zoti Ndreca. Nuk ka asnjë risi nga qasja që ka zoti Ndreca dhe mazhoranca. Gjithçka bëhet me një qëllim të qartë, varitjen e punimeve të këtij komisioni, si javën e kaluar për të marrë 7-8 ditë kohë për të gjetur 2 ekspertët, si kësaj radhe që nuk duan të çojnë informacionet. Në fakt, zoti Ndreca, në nenin 17 të ligjit e keni të përcaktuar që në shërbim të hetimeve mbi çështjen, komisioni administron dokumente zyrtare dhe të dhëna të tjera që ndihmojnë në zhvillimin e hetimeve. Organet kompetente që i disponojnë këto të dhëna dhe dokumente janë të detyruar t'ia përcjellin zyrtarisht komisionit sipas kërkesës së tij. Pra është një kërkesë që bën komisioni tek organet kompetente dhe antarët e personelit ndihmës pasaj janë përgjegjës për ruajtje dhe thot i komisioni i drejtohet organeve kompetente. Nuk thot që ekspertët i drejtohen organeve kompetente.
Pra, është komisioni ai që ka tagrin për të drejtuar organeve kompetente. Dhe unë nuk e kuptoj ku qëndron problemi, kur e dini shumë mirë që secili nga deputetët, nisur nga statusi i deputetit, mund të drejtohet organeve shtetërore për të marrë informacion në çdo kohë në statusin e tij. Por ne duam që këto të jenë të barabarta për gjithë komisionin dhe të jenë pjesë e materialeve të administruara nga komisioni. Dhe prandaj do të ishte dhe që komisioni të merrte një vendim dhe të niste shkresat zyrtare për të marrë informacion. Nuk e di që keni këtë për të zvarritur komisioni, sepse e vërteta mund të vonoj zotin Dreca, por do dali në pa. Ju mund të avononi me 2 dit, me 5 dit, me 10 dit, por për sëri dokumenta do vinë dhe do dalin pa. Kështu që strategia juaj do të shkoj nul. Jebini shqiptarve informacionin që ka nevoj, të eci me ritme sepse paguemi nga taksat e shqiptarve për të bërë dhe këtë komision, dhe nuk ka kuptim kjo tendenca juaj për ta zvarritur, nuk ka asnjë kuptim që ju të vendosni ekspertët mbi deputetët, nuk ka asnjë ligj që eksperti që ka mbi deputetin, nuk ka asnjë ligj që më detyron mua që të zgjedh sa jo, nuk ka asnjë ligj. Mos i kthej përgjigje Ina, lutem, zoti Dreca. Po të qaroj ty dhe publikun që ligji nuk është mbi kushtetutën. Dhe statusi deputetit dhe organi kompetent që drejton, merret pjesë, ka të drejtë vote dhe merr vendimarrje në komisionin hetimor është deputeti, kryetari i komisionit, nuk kryetari, sekretari dhe antarët e komisionit. Nuk mund të qëndrojë asnjë ligj, asnjë logjikë juve aligjore që të vendosë që do vendosë eksperti se çfarë do të bëj komisioni, se çfarë kërkesash do të çojë komisioni, se kur do të çojë komisioni dhe çfarë informacioni do marri komisioni. Thojeni më mirë qartë që ne nuk dua të avancojmë me agjendën e punës komisionit, duam ta shtyjmë edhe për një apo dy javë dhe do të jeni më ndershëm se sa të nxirrni disa kleçka që nuk ekzistojnë, sikur komisioni nuk paska drejtë çoj kërkesë me miratimin e vet unanim dhe duhet priska komisioni ekspertët që i ka caktuar po vet komisioni dhe që janë në shërbim të komisionit dhe jo mbi komisionin zotin Dreca. Shumë faleminderit. Faleminderit. Po, Sonja Bilali. Tani ne veti i miratuam këto ekspertët, i miratuam edhe me vot unanime. Ligji është ky që është në fuqi. Unë për gjithë kolegët që ndonjëri ndoshta edhe nuk e pati vëmendjen kur u citua herën e parë, do ta lexoj edhe një herë nenin. Po u interpret. Okej. Atëherë po e them ndryshe. Ne do të zbatojmë pik për pik ligjin, dhe është pikrisht për të avancuar që duam të zbatojmë ligjin. Në këtë fazë, ligji ka shumë qartë të përcaktuar, po të apka përcaktuar, sepse po të ta lejon të thëtë, komisioni në përmjet ekspertit, e thëtë ligji, me qenë do thoshte komisioni në përmjet ekspertit, ose antarëve të komisionit, nuk e thëtë jo. Jo, neni 17, jemi të neni 15, neni 17 është masi ka fillu hetimin, ne akoma s'kemi hap hetimin, ne deri tani të miratuar, kemi vetëm objektin e veprimtarisë të këtij komisioni, ne nuk kemi akoma plan hetimi. Që të bëhet plani hetimit, faza paraprake, është që këto, po, dhe këto informacionet i marrin ekspertët, dhe thot shumë qartë, komisioni në përmjet ekspertit, apo ekspertëve ligjor, mbledh të dhëna. Po, dakor. Sigurisht që kushtetuta është mbi ligjin. Në çdo moment mund çosh, në çdo moment deputeti mund çojë shkresën mbas ligjit për drejtën e informimit, por këtu jena në një komision hetimor. E thot neni shumë qartë, nuk po bëjmë asgjë për të mëjtë përpara. Po, dakor. Faleminderit. Atëherë, ju lutem, se ligjin e kam bërë të tillë, domethënë që thret unë s'dua të marr ekspert. Më falni, çfarë ndodh? Ju lutem. Çfarë ndodh në momentin që ne s'duam ekspert ligjor, po duam t'i bëjmë vetë, se nuk kemi nevojë për ekspert ligjor? Çfarë ndodh në këtë rast? Çfarë ndodh? Jo, se ndryshon ligjin. Ju merreni. Por ne s'duam. I kemi qartë, janë jurist, profesionist, ekonomist, mjek, i kemi këtu ekspertët. Pra, deputetët janë ato që vendosin. Vendimet meren këtu. Nëse ju doni pengoni sot,
shkresat që janë gati dhe janë shkresa për procedurën, e kupton, nuk kanë asgjë përmbajtësore dhe nuk kanë nevojë as për ekspert ligjor. Pse kujt jemi drejtuar neve? Jemi drejtuar KLSH zonja ekonomit, lutem dëgjo. I drejtohemi KLSH. KLSH pse duhet të kem un ekspert ligjor me u drejtu KLSH, çfarë po thoni? KLSH-ja ta japi të gjithë, po të lutem tani nuk të ndërhyra. KLSH-ja të na japi të gjithë dokumentacionin dhe raportet. Raportet e auditit, më fal, jo, si komision, pse un mos i, po të lutem pra tani, ju lutem, jo, të lutem, zonja ekonomi, të lutem, me qetësi, po ju sqaroj kërkesat e para, dhe nuk jeni pse fare e hidhni poshtë si kërkes, se dhe janë ato për procedurë, të parat fare, që meren nga ministria, kem kërkes, Jo, si komision, sepse mua nuk më detyron eksperti ligjor se çfarë duhet bëj. Jo, eksperti duhet bëj atë që unë i them për të bërë. Qofse juve i keni dhënë me tagër ekspertit ligjor për të dalë mbi deputetin, më vjen keq. Por kjo nuk do ndodhi, të paktën me deputetët tan. Ekspertët merren për të mbështetur, për të ndihmuar deputetët e komisionit. Në asnjë rast eksperti, të paktën nga ana jon, nuk do lejohet as të komandoj, as të sugjeroj, mund të bëj komente për atë që ai kërkohet, po jo të bëj plan hetimor, po harrojeni juve këtë. Jo, plani hetimor e para është paraprakun, unë e kam bërë publik, mbi bazën e asaj mund të shtojmë, mund të heqim, pra e keni një plan hetimor paraprak në bazën e legjislacionit. Ekspertët që u morën sot dhe ekspertët të tjerë që ne do gjykojmë që të marrin në fusha të ndryshme, nëse i duhen këtij komisioni, ato janë në mbështetje dhe në ndihmë të gjithë deputetëve të këtij komisioni. Është ky komision, keni vënë filtra apo ja përsëris? Keni vënë filtra, merren miratimet këtu. Atëherë, pse juve refuzoni që unë të lexoj informacionin që ne kemi përgatitur? Kemi kaq ditë që punojmë. Janë procedura normale, s'ka nevojë për ekspert. Ti drejtohesh Ministrisë së Shëndetësisë, na jep procedurën, të gjitha. Më mirë sot se sa nesër, i drejtohemi Ministrisë Financave, na jep procedurën, i drejtohemi institucion kryeministrisë, na jep çdo gjë, VKM-ra, çdo procedurë, çdo shkresë në lidhje me këto dy koncesione, i drejtohemi Atrakos, procedurën, pra janë procedurat e para, pse po i pengoni, pse po i zvarrisni? Atëherë, edhe një herë, ndërruar zonjën kryetare, nuk kemi absolutisht asnjë tendencë për të zvarritur asgjë dhe s'po paragjykojmë asgjë sepse ne nuk e dim fare çka keni bërë fakt. Se po mund kishte sens kur thua që ne e dim se çka keni shkruajtur apo çka kërkesash keni bërë. Jo, një sekond. Po një sekond. Wow. Ja, Milva. Pra ne nuk po paragjykojmë gjë se ne nuk e dim se çfarë kërkesash keni bërë ju, që ne të paragjykojmë. Por po themi, ne jemi këtu për të respektuar vetëm procedurën ligjore. Në fund ne do i miratojmë patjetër, por procedura ligjore është e parashikuar qartë në ligj, bëhet nëpërmjet ekspertëve, sepse gjithçka ka një logjikë. Që të shkojmë tek hetimi, duhet kemi një material paraprak gati që nuk e bëjmë ne, e bëjnë ekspertët, e thot ligji. E bën në fazën e parë, po them. Eksakt. Eksaktësisht pra. Eksakt. Jo, për fazën e parë po flas. Domthonë, pra eksaktësisht. Faza e parë, ne nuk kemi harrojë ti që presu nga eksperti. Po jo, ju keni të drejtën mos ta prisni dhe ekspertin. Se presim ekspertin. Por jemi të detyruar. Jemi të detyruar të zbatojmë procedurën. Ne mos ta presim. Por çështja është ligji thotë. Juve priteni ne s'do e presim. Të lutem një sekondë. Jo, ne s'do e presim, sigurohemi. Mos po them çfarë bësh, më bëjnë si doni, po un po them si e ka ligji. Ligji e ka të shkruar shumë qartë nëpërmjet ekspertëve, merren informacionet dhe ekspertët e përdorin këto informacion për të bërë plan hetimi, se nuk bëhet marrë informacionit kot. Marrë informacionit ka një arsye. Juve vazhdoni me këtë, ne do vazhdojmë punën tonë. Ju siguroj për këtë. Ti neni plani bëhet nëpërmjet informacionit mbledhur nga ekspertët. Kjo është procedura, s'kemi asnjë merak tjetër. Ne nuk duam ta bëjmë këtë komision tallava. Komisioni është me procedurë ligjore, nuk ndalon asnjën për deputetëve të marrë informacion. Zoti Ndreta, siç e gjykon ai ta marrë informacion. Komisioni se keni bërë për privuar, ne kemi çuar në gjykatë kushtetuese. Ligji posaçëm, sepse keni bërë nenet që eksperti
komandon deputetin, e kuptoni se çfarë nonsensi si keni bër për penguar punimet e komisionit. Të gjitha komisionet e tjera, madje të gjitha komisionet e tjera të parlamentit nuk funksionojnë me ligj, funksionojnë me rregullore. Është i vetmi komision, pra janë të vetmi komisionet timore që kanë një ligj posaçëm. Pse është bërë ligji posaçëm? Eksaktësisht për të respektuar procedurat. Nëse keni probleme me ligjin, kjo nuk është çështje e këtij komisioni. Kjo është çështje e komisionit, është çështje. Po ne do vazhdojmë, do vijojmë punën siç neve do e gjykojmë grupi i deputetëve të opozitës. Ju prisni ekspertët, merrni ekspertët, neve në bazë të patjetër, më bazuar në ligj. Neni 13.5, po prino se ka për procedurë, ngadalë ka procedurë. Aha, po të lutem, lexoj edhe një herë mirë rregulloren se ka një procedurë dhe komisione. Po pra, po s'mund ta hedhësh në vot pa u shprehur ato që flasin për procedurë. Pra, neni 13.5 sot hetimi fillon me marrjen e provave të kërkuara nga grupi nismëtar. Grupi nismëtar i ka gati shkresat për prova dhe jemi ne. E ke përcaktim ligjor. Atëherë, patjetër. Ska gjë, sot mbas ditë mbledhje neve grupi jon me ekspertët ligjor mbledhje dhe do kemi mbledhje, do ta lajmëroj mbledhje komisioni nesër, po mundi. Edhe këtu më duket se po qëndrojmë pa shkaqje reale për të përplasur për debatu. A do ndoshta ndryshimi që është bërë rregullore nuk i përgjigjet realitetit të punës komisioneve hetimore. Unë nuk di në i komision hetimor që të ketë pasur kaq vështirësi sa po kemi në këtë rast. Këto janë punët e para, përplasjet do vinë kur të hetojmë të thresim dëshmitarët. Po do ketë se nuk kanë ndodhur kur mos ketë. Dhe një kjo është ana formale, ja po doni për formalisht, po themi edhe ne. Ato që janë hartuar ati, i ka bërë eksperti jonë. Edhe po i paraqesim në emër të ekspertit. Pa, hajde tecim. Jo, hajde bëjmë si gjasme, hajde bëjmë gjasme tani. Kemi tre orë që po për hir të procedurës. Nuk ja vlen diskuton. Papa. Dhe tjetra, zoti Ndreca, hetimin do ta bëjmë ne. Sepse ne e kemi kërkuar. Më lini pa. Kur themi ne, iniciatorët. Prit se s'ka mbaruar. Ju jeni për të na mbajtur ne në shina që mos shkelim ligjin. Më kujtohet ke komisioni i përçezin, thirëm kryeministrin. Dhe majoranca deshte të pyste. Majoranca ishit ju, deputetët. Edhe ju këthuje kryeministri, qa do pysni ju, tha? S'keni qa pysni. Për të pyt do pysin këta, tha, që kanë kërkuar komisionin hetimor. Edhe si latë bënim pyetjet. Po të gjithë që bërë gëmë. Nesër në orën 12 ose 1 mbledhja e radhës së komisionit për të shqyrtuar kërkesat që neve do i hartojmë me ekspertët tan. Saktimi mbledhjes pra. Si u ishte kanë votë kjo? Kryetaria njofton mbledhjen. Po pra e them unë, është në rendin e ditës me ju njoftu juve, nesër në ora 1, kemi mbledhje, nuk e ke vendimarjet lutem. Siç kryetarja kuvendit njofton seancën, kryetarja komisionit njofton, lexoj çik më mirë lutem. Lexoj.